Ia, cred că e să stau în corp. Adică și de tine apoi să o pune de-a. Să o pune de tine apoi. Vezi, mi avem două să ne vet. Ione, jo, ti jeta në Dallas, po djem t'jo të lytë për vetar dhe aty në Amerikën Dallas. Kismet, ishala kualifikohen bile qëto, te këshyrim deri në fund qa po botë. Sun të jenë 4 lojë, që kjo lojë edhe 3 tjera. Nesër besoj vazhdoj në Open Qualifier, mas nesër Gold Qualifier, kështo me rahat. Brud, me bu me ion e në FPL bëhet bërla kejt. I vet me lojtarë që së pro edhe lu në FPL është loba e mon kontentin edhe është partner me fejsitin që zdi sa vjetë. Loba e ka një event special që është marketing i madhë për FPL-in edhe i ka dosta krejt projat që lu në me ta. Tu janë një space simple, tash edhe donkin. Në FPL është shumë problem me i në FPL. Getinio me një leqe, let's fucking go Getinio. Brut, qa kjo pikpyti, e ka lëcoj dosin. E ka mujtje simple, një me një lopa, po e mun o brut, e mun. E mun vala, edhe unë e kum këshyre edhe unë e dje. Vesh jem shtri me pushun shpe, edhe kum të shuat far lope, e mujtje simple një me një. Nuk i mat force lopa, ish. Edhe... I ka hi e lobës, edhe kër i ngutës, disysh i ngutës bët ka pak, nuk i rënëm fart, edhe e dojnë të aproja të këtë lobën. Ekipa jonë, krejtën FPL, djemë. Krejtën FPL. Hajde, një gënë. Rënd edhe u kry loja aport, e këshyrim lojën e dytë, sa ata jënë kualifiku vazelinat. Gjëtë zvla, na e nalim edhe punën në gërbet, kur t'ja njës bën e ea që mund është me malqu i lirë shashirin zemra e komanohës. U kry brut. Ama veç qatë muzikë për ngojna, ama masit kryen lojtë. Që njëra po folin për kontar, masit kryen të alëshën dosti, gjelane i malë. Po me bu mja njës me lëshu që si kong patriotike, mas në i dolin për vetës në. Duhet mu njës me shku mi rrek të randoma që puna mujnë me qica. Bajram Gjeglaj Romano hajde i magjallko. Lërike, Bajram Gjegolaj Romano hajde ma gjallë gjëtë. Pritni dje, pritni, pritni që që gjysore... Vecojnë ahi të nëzhejmë edhe pak, të fitojnë edhe lojnë e dytë, që mu s'pëlqujnë a kongë patriotike, po hupë me njerë në lojnë dytë a tretë, tani na hinë ui i nëzhejtë. Qa është e FPL-i, Faceit Pro Liga, ketë pro playerat lojnë në qatë ligë, kur të mledhen me lojtë në Faceit. Jemë tjo në përshpia, regonin Zvicër, 4 shatë jetër, të Kosovës. U kry, përfundaj gjithka, hajde, hajde shkojna me qishe pata jo, veç të ngujna, u kry për sonte, i lirë shashiri, zemra e Kumanovës, hajde baba, i lirë, ma bre bru, dhe eron kja shumë, ma bre, u kry, veç me dalë mu vra për një, let's fucking go, veç me dalë
vovro, brut, ani me krate me shkije. Bajram, bajram ki gol e Romana. Djem, qere, vesti u kalzoj diqka. Une, na krejt jena patriota, nuk ko shqiptarë që si të kërset qiftelia nuk ko patriot, po qështu e ku mungër ban permanent, tre muj ma patën bloku të uishin shqyqyr me të njëfshë me kina këthi. Na patën bu ban pi Beogradit atje se kina murqatin komplet u që kë edhe dikush e patë përmen një ushtarë diqka. Qëlla keq ajo edhe njere, për lërikin me një pesin a përshënditi. Romano, qysh e pat? Respekt e shoku jo më ferezoj malo. O kry, sonte, adin qysh, sonte s'pas ka watch party të konterit, sonte si me shku në muzik live. Gjoci, jo këngëtor, po DJ edhe mi omor në ikon që kënën fort. Gjës nuk pe kuptoj postin e flatrës në Instagram. Ski që ka kuptojnë bruda aty, super model. Super bukurësh, flatrë. Lejtar, top lejtar. E ka qitë soon on top, do me thunë, por i kthejt ekipa ju, nuk ish ka kuptan ma shumë atë. Cëlla ke qa ju kongë të lëshuna dhe qa to për hotër të shqiptarëve tonë që pëjetojnë jashtë, për shëndet jem gramusi prej minyët, për shëndes tafën e Cirijët edhe jonin e Prishtinës. Let's fucking go Cirijë, man. Shqyqyrë kërë në ordhë me flatrën edhe enkën, nuk e në ordhë në sezon të amënd verë se aty në Zvicër ma shumë shqiptarë se vetë Zvicëran. Edhe ishtë doshtë me buë na i nej live. Me flatrën, enkon edhe i kësocin. Më gëdi, që atë kongë shruma një komend e lotë. Cëlla ke që e Roman, Bajram Gigulli Roman. Që a mëre kjo kongë e djemë. E Roman, që a kjo kongë e djemë. Ja, u kry, bru, u kry, me autobana me Bajram Gigulli, respekt. Ma mirë pelqojna, Sinan Vlasalion për autobana, buja Gilan, ti nuk ishe njeri, ti ishe Altan, u kry. Respekt e Gilan i madhë, kena shumë madhira në Gilan edhe kena super djemë. Dashnit madhë dhe veçant për Gilanin, nga një tash haverë, në do të me buqë shtu black screen. Bajram Gigulli, po të shtik a e, thëtë brut këto, ishalla se shënë në ndërcon, të ishalla më dzenë gjumim a erët që mu qurë nesër me lëshu streamin për 12-ve. Ngo tash ma e reja, do të mi marë IP-at, IP-at do të mi marë zgudzoj, mi më kalëzhu IP-at. Vesh të qëj me shrumin, edhe vazhdojna me tjetërën. Hop, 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 serveri Finland, opa, këta ko ka një ekip mix 5 rusë. Vesh të qëj me shrumin shtu në Discord se ma klejnë me njëra IP-në edhe po vazhdojna me lojnë tjetër. Made in Romania. Ja, son të gjithësysh, pelqojna naj muzik, matë dhes naj një djem që e ngujna krejt edhe dim krejt. Lërik, bëna lal shoku jonë për Bajram Gigullin, po ma mire me ngu dostin si nam Vlasali jo në për autobana dhe u kry. Nuk shien IP-a, djemë, nuk shien, mështë ja një, se i kena këto dy monitora, mësë në full e ratni. Gente, jo, i një di sistemër, nëse fitojnë aset krejt lojt, vazhdojnë me open qualifier, mas ne prej open dalim në close atë. Ragadak, takarak. Kry, vazhdojna me lojnë tjetër tash. Closed jam Virtus Proja Ends edhe Cloud9. Maltin, a pritën vesh mi aqu dostetën Whisper chat tabel që me i posha të ekipe.
Nëse kështë pas mundësi, kjo kuptohet. Si pas mundësive, shoku jo një dashër. Një flatrë, dy sinopsi, tre seneri, katër gjenë, si pes rigën. E shi qërë tash mujmi po këtë letartë. Se në ti sajt për qëtë numri një mletë edhe po problem me selektu. Këto e jam për... Li. Qërën e aty në... Në profil. Description. Alves të shojmë në LTV, pëse unë nuk mujta me gjitha, bo. Blast Spring, të pijgjellit edhe I am Chengdu. Veç to, të pesta po me qëtë mu. Jëmë ka isho, a jëmë Dallas 2024, Vest Amerika, South Amerika, edhe normal, a jëmë Dallasin, okej. Mirko ka bu, në paskan këthy dhe Twitchin, në petë në Agile TV. Djemë, e këshyrim mas nej tabelen, të këshyrim që të loj, dhejrë në fund, qa po buhet. Mone me qu linka në chat, se s'jo len, është e blokume. Duni me me qu në Whisper direct. Ani e kënë rigonë në thikë, qëto e kam bu mëtë. E vërtejt arrenë qëke për flatrën, ka të zënë avlo se maru mojë, jo bëhë brudë. Flatrë veç e ka qitë një foto që e kje pështë po këthejmë, soon on top. Nuk ka kur gjodë, më sërtët një. Kena gënë e në, kena me shku dhejrë në fëndë. Kena organizatën, kena të, i kena kontratat. Liquid M89... Zet edhe Greyhound, ko kanë close qualifier, falinderit shumë fatën. Jena konë të komentu një natë edhe i kena bloku këtu chatit se dilqin në monitor o doke shumë palidhe. Se sonal që të shkrujt në Whisper, o adha ta i kuptoj. Deta fatën në tatu. Pak se u këthuj rrëndi po mdojke, dhe me dhe. Bravo dhe si që. Kjar, full. Uff, arro të lëj gjencin. Pashkam full defuse si që, apo s... Nga pas ka një nati që kje 5 shërëzve. Edhe mdo këtë joni ma ka shojt calin, ha? Qysh është puna për blast, qysh funksionem bre me marrë pjesë. O, brud. Fatën. I kom vejt edhe djemët veç ma kam bu largë jena vla jo. Se... Kje që a këna prit ma shumë të jo konë kualifikimi për major. Janë edhe aty... Omenoj, rruga për... Mu kualifiku, mdo këtë është me 2 slot, ako blosti. Po që asune nuk kam imë fëtë sakt, veç fullin a i sen palidhim. Qyrim rigonin mës për shkepe të shumë.
kena lojtën fejset jenë që shto dhët Mindru lojtarët vet Shto që pak pra tjek edhe me komentu edhe me i përcjell lojtarët me Me numra, për qatë arsye nuk po muj me komentu Kur i kena lojt prej një kanalit në tjetrin që po dalim për shemëllën Twitch Atere vazhdojmë në mënyrën më profesionale të mundër Edhe pse veç të one profesional nuk ka po, po mënohëm me ato tonën Po është e vërtet bru, dhe rostjen një super ratë e flisht Do t'me pagu na i kënë edhe vesh me thonë hajtë ndroj lejtarë s'to për cjell e lojen Nisi në opsi Moto po Ato e prit edhe gencin po i noja Nashta qaza Bona Kthenë në loj Stash me që ten for Flatro një lejtari shorti të brut Qysh qa pëllin flatro shërt Qa jo ka do mena i rampa dhe që kjo play se njerë Vesh qere si fartë so për lejtari bre është qaza Cerë hitë rëndë Skojnë po Brava be se mërë qajë Ma që i ti pilojës Ose një vajtë djemë për një farë turnire që Po bëjke prej Sky Sport E për që turnire nuk Që tërnir nuk kam info Brut nuk kam ojo emision në intervista pali dhe Kina full që atere në fillim bol Kina full kina kalëzu bile ma shumë si që duhet Tash duhet vish me najt edhe me Shu streaming të për juve me komentu dhe me bova shparti me për cilë ekipën Unë jom dalë kon full edhe ne mën të Këtë në nashta mëj me thonë E kina kry që atërë në fillim bile e kina të pru do është me dalë vish me një emision edhe me kry me qas po shnësh hajde rikërë si në kry më të bo të reqazën se ka një për malis bra e ti mune edhe starës edhe dy loj tjera kjena nështë Dan me dalë gërmi me ngajt Diti janë anë a këpo në gërmi janë Gjdo dit nga ki në gërmi brud vesh pa orar Më varët kur nga del gjumi A për ju kujtohet një ku qysh ma shojshit edhe se nire Për një med janë më zbën Ndo të vesh mi përkra Sot janë Për neve që e dojnë a këtë farloj edhe këshyri më këtër se sa jetë Edhe i ndodhë zdoj lejtarën më smekonë në formë Vajmë po për keqen, gjenë që të pritë, pjepës tjetëri Ate bre qasë Kri 3 me 3 Për një me jena kështu shumë trend Si fansa që jaj
Brut, apo shënu në atë gjatë që ne kom bu ndeshe me kjartë të ishirë. Jo, brut, me bu atë gabim. Mos i grani kjerët me bënejnë. Se dhe në të bërtit si kalli ja u hupi barabarin. Edhe ata tjerë të mdhimën edhe një respekt veçant për shqipet që jënë të punu jashtë edhe e lojnë punën në akshyre neve. Ke po pardjes në upsin top frag me simple edhe vorot të okej. Okay. FPL o mirë me mikshyrë lojt, po ma shumë ja vlen praktikas sa FPL. Është të na undru asë një lojtar, tja. Ama, në që të pozitë, si nopsi, tjetër një vend, tja. Me që të sandwich play, o kam i qetë pilojës komplet, kush po jam syn me hi aja. Hajde, kjo të gjë, i ra umë syn shkencin. Mani tja, bra, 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 kafës 3. Djem, koncentroni edhe ka pakën kojna. Qërën e marketin, djem, se shumicën i kanë zonë pa përgadit, koncentroni. Edhe më sarrëni ekskuisin që e kena me provizion shumë tollë. Për me shku me thy pare ose me bu shkëmbim kryptovalutave, hajde Bitcoin me zemër, hajde rritë Bitcoin. Praktikat këta i bujnë me top ekipe të botës, jënë të servera, po më nëjë është edhe grupi ku edhe unë atëre kur kom lujt me Genzën e Senerin e ka pas mundësin për shemëll në praktikë se më varë cila ekip me cilën ju që lënë për shemëll qaj o mapë që dojnë me ushtru. Ka njerë e mundet me jura me ekipe shumë ma dëpta tjerë tresh, po ka dhe që shumicën e ekipeve kundështarën praktikë i kena top 20-ën e botës. Brud, jena të lujtë për Dallas, për Amerikë, një turnir LAN. Pse s'po jenë live, flatro, brud, a ka naj regull për organizatës. Ja, ja, shumë shpejt janë njësë edhe flatro me i live. Veç ka pushu, se i patëm turnirat në Rafal, shto që kjo është arsyja shumë shpejt, shumë shpejt këthejet edhe flatro tje. Kalzu drejt brut kena dhun dërheqe për futbolit, se na u kal zemra shpirtit të ikshyr, lojtar aero krema komplet, do me thonë se cili mas vej se tjetre, nuk kam futbol mu që shukum për parë. Në futbol këshyren, edhe shta trajnera si shifti Jurgen Kloppit që e ka këfil Liverpoolin. Loj që lujnë me zemër komplet ekipa, e ju si Manchesteri që nga u kanë bo ma zvezda se zvezda. Nuk po mu me këshyrë mu futbol, o flatra bre. Jën ka shite në lujnë me dnoja po getë në futbol që u hi parja e Arabit aty. O ka shkelet me të madhe. Se na sveqen me nipat me një tornament. Brut, kjo, organizata, po menoj mësë parit djemt, kanë lypë që më tërhek me trajnerin, se
De asta m-am făcut super ESL Pro League. Se cheam show offer, po n-am uit în crat, mesița n-am uit. N-am uit mesița, de mesița n-am uit. Po di, ma shumë rifle që së dyshi, deri stash. Vesh, I am full, për snipe. Deri stash mu i me thonë për sniperista, vesh që ka lyt mas mirë kun mënesia dhe kjo shiro që shkoj me spiritat. Për ndryshe sniperistat nuk janë që shion kun ma erën që së go. Ajo është Lizzy Gunterët me po sniperistin e kepse, pas snipe sun fituat loja, po s'di qa të thëmë, në të për shambull shumicën e rundave që jënë kur shumë transishëm si për shambull me rash që to me 2 AWP-a ke mujtë shumë shpejt me bloku dhe mapën si t'i sajtë. E tash po është pak ma problem. Ja, ja, Arjan, as nojbe se kena njetë së dësh. O, hene për në këtë për sinapsë. Hajde, ma gjallë, ma gjallë, u kry. Rinqe, pyetje shumë e mirë, brut, po fatë kecesh nuk për cilin, si në të jodhun fër transi se ju përshin edhe vetë loja. Ura, nuk është më loja që shokon për menej ka numri i playerave, njerëzën e përbut që i lujt. Ta e kam biznis këtë farë pune, nuk godzojnë fërt me butë madhe. Po besoj kam më regullu dhe kjo problemë se kanë me vazhdu me turnira LAN. Që është qicat e reja që jë ndalë, ishtë diçka next level. Diçka që s'di që shinalin. Nuk e di që është finalin ato qica, po për turnira LAN atërë tjetër më abet. Edhe pse kena ledzu e kena këshyrë bashkë një natë për një skrip, drena një USB, kishet ma usit po s'besaj. Se LAN bëhet kontrol andryshe. Hajde si në pësme zemër, hajde mi arru të bukukin, këhy për sonde, shkoj. Për left hand, s'ka e më falo. Për ata që kanë lujtë në dorë të majtë shumë o problem. Të janë njësë edhe prej flatërës që nga ka lujtë të njëtë në dorë të majtë, zdi qysh vlo, po më nëse lujtë me djathët. Brava, be. Që janë njësën me nëzhujtë trupat këta. Qajë po problem që se bujnë punën e madhe shumë soj përket këtune ekipeve random që pojnë me qica. Qifte e hej unë garazë për shamëll e pëllot. Ata henën një SL Pro League. Janë hi një SL Pro League. Ato rastet që i kom dzunë gambitat me smoke andur. Kina për men, për që një allët herë, bro. Hello guys, sending power from Spain. Let's fucking go, Cataluna. Se po qoza për pak, au, më të boga shkën keqen. Hajde se i nëps me zemër. Po mdo këtë ja dhajem funcioneri rujo keqen, pasha një zët po. Ok, pretë si nëpsi.
Haide. Bravo, bă. Lăsa-i, chiar, chiar. Ishalla, ishalla s'na bin ekipet fort a kunder, së është edhe mundësia të për ekipe me naro, që qifti i perës nuk luhet me ta online, se tash edhe na ka hi në kry, ju ka hi edhe lojtarve në kry, është shumë problem. Qera, brud, veç qet, bedja, mëse, mëse shani, be brud, mëse ase. Veç qet, më ja pri marë, brud. A jena na një SL Pro League? Jo, bro, nuk jena një SL Pro League, se kena hupi perës. Nuk e di, në ashtasht me user të këti kristallit ka mujt me i devile në loj. Flatra. Nice. Shirim tabi. Sinopsi ku ka tu i shkërdhuj dhe. Qera, falnderit shumë shoku jo. Falnderit, respekt edhe për ty. Astralisat është shumë problem, nuk këtë devoj si për ajgjel. Ata glejvin që e kanë shuë e kanë bu gabimin matë malë. E potë edhe jo atë natë kënë të në mujtë 13-0 me polak glejvi. Glejvi u kun... Bila loaj sët... Super ajgjel. Prej statistikave që ju në kun të pam pushtun Astralisin në krye me glejvin. Pse full buy ka njerë po bojnë push midi? Jo be brud, njerën të kun, njerën. Njerën të kun që lëjtë me ata akurin ata. Me kanë kem të lëjtë që pas në arru dhe vetë. Që hopëm që atë farë... E po gamer legiona, me Snox. Majer. Ndo dhe e brud. Êshtë call që gjdo ekip e bojnë atë farë calli. Edhe mos t'arrujna me cik, jene ekip me loj agresiv. E po më nashti me lujt neve veç ka dalë, na dalim për sistemi. Jo, nuk jena në bootcamp, jena në të lujt në përshpia njëra. Tash më dobet kena full bike. Veta na i vazi, për shëndet e pruda jonë. Njerës ka me pos asë një ndryshim djem. Vazhden ekipa qysh jena presim një rikëthim të madh edhe me vazhdu me fitore. Në fund këti viti ka me kone edhe majorit tjetër. Edhe ESL Pro Liga nashta 2 shanca kanë me kun, nuk e disa. Për një sigurt, po nashta dhe 2 herë mre na vitit këna me pos mundësi për me vazhdu në kualifikime për ESL Pro Liga. Qashtu është brud, e qaj se nuk unë që nga ka qitë edhe pak pilojës, qatë dëpsi e kena se dalin të jam ka njere pilojës shumë shpejt. Me mausportat në lojt par e këna pas
Un dor lojën po shnash. Qa me bu? Shyrin flatra po marrë të lënë qëta shpejt. Hajde flatra. Bravo be. Kjo puna e cicave du t'bon drejt sa ma shpejt jam te kshyri. A ka me kon ndryshimi direkt prej qtyne eventeve që me ndru sistemin mos mu majt mu lujt online po mu lujt veç LAN. Qaj mu nuk seni i para dhe seni kryesor që kish mujt me inon këto far ekipe që po janë random. Lana Del Rey, halo herë të brutë, sonde du të mi fitu krejt lojt, nesër e mas ne e këshyri. Se del edhe tabela në LTV direkt, kur në mërimën open qualifier nëse close qualifier. Nuk jena nate. Edhe do t'me morë si tim po sakt. A ka me pos nëj mundësi nështë amrena vitit bëneja. Përveç jesel pro ligës e në majori tjetër. Edhe për blast do t'me vit djem. Pritet nështë da nëj invite direkt. Për këto turnament edhe në CCT. Që kjo është me rëndësi për AM Dallas. Për CCT mbetet të shihet. Për CCT që ka mu bo edhe tjetër njerë nuk kena info të sigurt. Se se bëni podcast me lojtarë të sëtë Kosovës e njerët që kanë kontribu për të sësë si hajra e tjerë. Se di brut, nuk e di ova. Se di. Do të me bo në shta dikur e latësen. Valla, nuk besoj, staka se nëse ta se kini po dhe vetë. FPL-i u këthy me lojtarë që shkan lytë edhe të sësëgo. Plus edhe që kytë donkit. Që kytë spiritave që anise me i në FPL. Ja nisi mu në gjallë shumë që ajo ligë e po më lobën, mas nëj simple në stop sore ka stream. Edhe ta është besaj që Sinupsi, Riguni, Flatro, Genci, Seneri, këta djemët kanë me vazhdu me lujtë ma shumë me FPL që sa mu marrë me staka se me lujtë me neve veç për qeftë. Do të mu këfilë, po menoj puna që sa ma shpejtë që me vazhdu me kualifikime tjera. E vërtejt brut, pa bëne e nuk o të sësëmë. Fatën, është që këtë kristalli, që këtë Gjermani është analisti edhe njëre këtë që merët me këto farë punë të nejdave për i tek për shambull si T-side edhe në T-side ato reagimet nëse bëhet fail qaj call që i opin me bëhet qa strategi ose nëj split ose qa vëdjarë. Prej kristallit presim shumë. Besoj që kanë mu këthy shumë atë fort. Nashta është hajrë që thujnë të na. Qaj problem, po menoj qaj jo humbje në major. Nashta ka me kunë senin që këta kanë mi qilë sy të alo ma shumë edhe kanë. Thank you.
Stalli është analisti, që ai se po bën vloga me djemë kur po shkojnë në bootcamp e se nëse hinë në bëja s'pleqë. Qaj është Kristalli? Qaj është njëri që mirët për shemëll me... Qëtë u farë... Playa për retake Nejda, kur tjena si ti me përsojnë e retake. Ato callat në mid-round mi au gjetë nëse fail në strategji që jena të e bu, Destiny le tonë shumë shpejt që se prejisim. Vjena i push për kundrështarve, Kristalli është. Qaj analisti njëri kësh për qëtë sene edhe të vili, dytë bashkë. Kristalli është shumë i fort. Ai post i flatrës në Instagram, ke që këta kanë mu këthy ekipa so ma shpejt on top. Te pas ka ik bilet description krejt flatrën. Paska e këse me njerë e nërë komendë të pashkani, të pashkani e fresh ekipa që a ka bërë. Në Katovicë në sistemi njët me blast, top 20 që a njerë e zgjellën që ato ekipe, ta një buët kualifikimi veç për një slot. Ose 2 maksimum, po ekipa jonë vitin e kalumë nuk kanë mujtë me i fitu lojtë e para, që të online e kanë posë shumë problem që me vazhdu me arritë dhe kualifikimin për Blast. Tani kër i kom vetën majërë soken, ta jena larkë shumë për Blast. Në ndërko marim përgjigje shumë shpetë, na qëto jena kina me bo live streams dhe natë, edhe e marim vesh kur ka me konë, në cëllën ko saktë. Mundësia tjetër për kualifikim në Blast. Shyrim... Qa ka bëhet qëto? Time out. Se e po ta me mikrofonin off dja. E po më ke time out, 11.6, në shirëm edhe sta 2 runda. Alo, skena e më fëtësak, djemë. Për më vjerë shumë keqë, po skena e më fëtësak. Që dhe flatërën që e kena dëstë, edhe dalim e pikofi me ta, saj vetë nuk e t'ing, shtë që duhet me pritë. Ndërko, na vazhdojmë edhe me përstu. Edhe në Instagram. Po që këta organizata nuk për qëtë postimit në herët, shtë që të unë në Instagram edhe të unë në përstu me posë. Si të vjen e info, meni edhe ku me postu. Se kur kanë më majtë cilin turnerë jena të njës për Blastit për Mucis të Resel Pro League prej CCT's prej Lises për shamëll nëse e kanë mundësi me marrë në i farin vojti krejt kom jau qitë gjullë që në Instagram edhe në Twitter
Se në moment fundit, gildi shumë keq, përshë, po i pëqisin në ashtë dhe lojtë e sene, po... Te unë e kërimi pas info të saka. Kështu apo dhe për sa cenë, jena të i mojtë këto farrinë sociale se... Për me lujtë modelin aty, jo jo jo, naj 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 naj, lujtë për nga flatë për cilike. Ja nesin me në ngushtu, po atë rezultatin dojnë me nabu problem shtarus, të këshyrim, qka po bohët, me shit, full buy. Brut, kupën e majore të fort problem. King Benny. E kanë marrë rëzë të ndurë, brut. Edhe në për grupën Facebook, po mundohëm mi postua mas, po kemi info shumë si sëtë, s'kem pas info për të loj pare si postua. Rez, falimderit shumë, brut. Falimderit ty edhe lirim zymbirit, shoku tonë e ekipës. Është një djali unes, më s'ka bufë shako. Emë jeni një grupë aty që rrëni konstant aktiv. Ju falenderon X-Huci. Edhe në vetë komu më nusit ka info ati qka me njëre postojmë në Instagram ose edhe në Twitter. Se edhe ajo faqja bëni që e kam post official Facebook, po menoj që jë ndalë këtu videot e shkurta aksionet kunder ekipeve në shumë turnira. Nuk është mu të nëjt aktive. Se në Gjermani ju galdzu drejto serverat shumica janë në Gjermani tash përvesh rusve që sot e përshamëllin atë lujtën server të Finlandot që tash momentalisht saret t'kallit po kja është joje fejsitit po mënejnë serverat fejsitit edhe është mundësia me zgjet mas mire bënë në Gjermani kështu që që ajo është edhe arsyja që shkojnë në Gjermani për shamull në bootcamp të bigat edhe në Poloni e kanë internet e flok në Poloni edhe në Gjermani dy venet matë mira për punën e pingut që e kena në qëto servera online qëto dy venet e kena prej matë mirave ku ka bo edhe loja ma mirë vetë djemë e kanë kalëzu dhe kanë cekit farsenim. Por Finland, brud, nuk jena punën Finland, së neves nga bënën Finland piktuit, veç e rëzve ju bënë, gjigji, vazhdojna me tjetërën me nere. Veç të shojmë diri sa del me qërumi. Nga u kam bo... Bajat pak së të muzika, njëta në stëp. Koko dhe dy loj tjera jenë, edhe dy loj tjera jenë, veç deri sot të qetë me qërumin edhe mas një navin IP-at në grupë të Discordit direkt. Ishte shoj muan Nita, uan Flatro me dy oja vla, ua mare Flatro mëtën edhe shta fejsitit u bu update-a pali dhe nuk kom pobre njerëz matë, tru bloku ma nuk i heq, shqyqër që... Nuk din me ndrejsh vetë valve këto matchmaking me avancuat farpune se s'kish lujt kërkush. Sa ka ma zhjim flatrën, para me nën e djenta, shka o ka ndodhë të live me njëve, nuk o ka ma zhjim flatrën.
Alo si ja ka nis loja, presim si te qet që e kanë një mesh rum, me njerë shkujna ma i pia tjera. Për Dallas, brud, për Amerikë, është një turnir lan atje. Është turnir që na vyn. Debu kundër Calit jenë të luit a Nejgjëc. Në që turnir njët jenë të luit Ilirionsat me suspect ata. Jo, brud, s'kom të bëj kur gjo me Shqipstek. Vez të sho, qito, vez një sekund të sho, djem. Qeku e kena dhe braketin. Ja o për ndos të shirë, këto se ju shmoni me që link, a veç shmoni me kliku direkt, ju shte në braket. Shë Guild Eagles Astra Gaming. Okej, ja paska njësë edhe me votu. Këtë rës, kretë rës, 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 Qeqen, rës, rës, Ukrajinë, rës, rës, Putin, Qeqen. E kanë marë gamingin, këtë botë ndurdojnë me marë. Shola s'folim rësisht mas 20 vjetër. Këta, enkon e kina në pauzë, brud, s'pengu që me enkon. Vesh të këshyrim dheri sot të del me shirume edhe vazhdojmë i shirim loj tjera. Qënë të enko në kina po shim djem. Best of Nisha e ndjem sonte, po single eliminim, po menej me njerë që tup eliminosh. Zbën me u bas një loj sonte. As sonte, as nesër. I njeti sistema si ma ere që e pom që ato lojt e në fejset që janë. Që bën e watch party, i njeti sistema është edhe këto, me close edhe open qualifiers. Edhe kjo komu lytën Mirash që e na hinë server veç diri sot hinë edhe lojtartë. Diri sot hinë edhe lojtartë me lujtë në Mirash. Qyrim në LTV, nuk kena najsen Guild Eagles nuk e qet. Edhe ma i rët nuk e ka qit e në lojt e para. Që janë sonë të përshamull lojt e para, Best of Nishat nuk e ka qit. Ama ndërku besoj që ka me qit edhe këto. Që i qyra dhe ma i rët qëto events, po me qet vesh 5 sopa, mfacit. O ka e gjenë direkt edhe braketin. Ha!
Brud, këtu ka mundësi me marrë pjesë çdo ekip, çdo peshë e botës. Do me dhonë pej level nishave e deri level 10-ra. Bohën 500 ekipe total. Discordin e gjocit, Discordin veç pak se opa, u bo më të kretja si va non. Opa, u bo më të komplet. Pretja u gjejt ashtë Discordin. Tja u qes Discordin e gjocit edhe Hellcase-it. Pretni. Pretni tja u gjej, vesh një sekund. Discord gjoci me të shkurta. Po, gjoci viz Hellcase, që ato e keni. Dole në IP atë po mdo këtë u bo barloga.
Suspektat më kollat. Djem, dikush e përmeni ma herët tha Colio të lujtë kundër Debës. A kanë lujtë suspektat me Ilirianat, a qka ke puna, në që tornir. Veç të di që të përgjigje për në ajkujna që u kona, ashtë ato i për cilën se të i këshirë. Aha, ardhënore me Debën kë kanë hi me mixë. Fucking good, it's a list. Best of Nisha and Lloyd Tepora sunt e djem, krejt. Dhe, a më në shumë kalëzu, që kjo punë e prediction, që a bënë jo me që ato pojnë sa që i fitanit, së salon nuk e marrë vesh që a punë e stime predictions. Nasta e ka morë ban dërle, nasta e ka morë ban, s'për di pse, apas kam shill Twitch-in, ku me dit. Nuk e di arsujem pse, në dërlokit. Aha, One Pixel i ka thik me punë qatë prediction. Plum, na pëdojna me bunë i sem brud në përmet subscribe-ave. So ma shumë suba që më ledhen milion, gjdo muj me jop ka një thik për shpis të XO. Që këshyrim qysh për shkën. Edhe pse të na pak problem se shqiptar dhe alo pëminej e... Shqiptart... Ne odhë ja pas ka bu bëm, pse bërë në atë, një bërë se përza ja botë se s'ja bërë. Dhe na shqiptar të problem se... Shumica nuk ka nas PayPal e sen. Bravo be qoza jon, bravo be zemrën, mal nga bëni se njëri po lunë, shumë mirë o ka lunë o vla. Dash online, dash land, center one. Let's do this shit, baby. Ku shë qëto, synops. Kuj për sot të një ca. Se kena mundësi, po mënej që kryen lojtë ona ma ere, dalim edhe e shojmë edhe 5 tjetër suspektet. Salim e ekipën e ti. Për punën e logove, ajo dhjet si logo e bënejës nuk asë një logo, edhe emnin e këna... Shumë të furt e kena emin. Une kur njetë mos ka me ik flamurin. Qarë do veni me shku me stri, me ndru... Me dalë edhe naj farë studio, flamurin e bënejës dhëtë me mojtë gjithësore tina live me kamer. Bëneja ka me met. Një sen që nuk ka mu shdu kur. Mas shumë të për neve, gamerave që luim. Si Valorant, si Counter, si FIFA. Hajde që tu se nërë me hi ka dalë ka dole bëja. Se tap tre veta. Qfar petja ku në qazës. Ma bre qazës. Ma. Opa! Bith shot me Zeus! Rago oja se na hini uje.
Haide-și full. Bravo, fleatră. Cui ca ei fleatră spalas. Opa, opa. Tă n-a niec me zău sa iam, pă bun, m-am gupa ta diam. Ja nuk besoj se krejt jena stun twist. Nuk besoj se ka po menoj në kick shumë pej neve që e ndal. Nuk e di as në shqiptar që e ndal në kick, halo. Jo brud, jo, ensar se ka delay brud. Jena dy runda ma për mraba. Se për ashtu si bujn IP atës nuk i qesin. Lem farigoni po genc me kam problem me me këshyri a kanë qitë në prenim dhe dha em fa ta shaj tjetëri pe i stersi mo të bu në kik jo ndalë këta streamerat e live. Se Kiki ka bu blerje direkte, prej këtëne që janë ka XQC-a Nik Mirsa plët. Astriti gademe, thuj t'ka bu t'falja e denaj. A denë rës, po brud, bravo. Gjoni! Esta mu loka, Gjoni! Gjëna ka farë Italia, farë Spania. Anaj farë GLE, OMG-a. Brud e këna e kështë të ditë pej majorit, kur kese këna shti kamerën heqë. Kur tjena naj natë stak, si gjithmonë rikëthejme me kamerë, po diqka kove të fundit. Se di, mi u galtëzu drejt, nëse kish fitu bëneja në majër edhe i shku një farhoj pikin ndryshe, unë i shakun të lyqë të se të dhejz vet luja, po që tash na u ka gërdit pak, u ka gërdit jo farluja dhe po na hyp tensionin, veç na që pim cigare kur pëjina me lyt kanter ka dy pasjeta ka na hanë allo, ka na hanë trunin se për cigare shqia rëp. Bravo bre se nërdre, oj tenk e zxal. Së ka ja vet, letrat. Flatrë këthet, shumë shpetjen. Kena me po dhe flatrën twist të bu. Për i gonin se di, flatrë ka mu këthy shumë shpet. Edhe këndrështartë mujnë me postrimin tem live po kod delayed jam. Dy runda për mas jena. Dy rëdës e dësë, e di. Po kod delay shumë, këtë që edhe me më këshirë live të sënaj farë. Te lashe. Loja ka zo shumë brutë, se mikrofonin e ka mirë. Se na me të veç gjenë që ta shën loj. Bravo Triple X, bravo be brut, super komenta. E din që dje a par dje e këna pos që të më abet. Dje më doget.
dje natë në këna full me të thash pash një zëtë që u NFL që ato e në kërësit jo. E me stream është problem me lujt FPL, ati pëse se po blokon dje. Po blokon vlo loja shumë për një me. Si po e në me stream është shumë problem. Që e një mësume në apo që e keni qef po me stream nuk po luhet kënter. Pa stream dalimi dita me natë. Si do mësën që se dësh shumë po lagit me stream. Aja split për presim, vetë si në që përdo këtë dhejre në të që të play flatë. Ta, sëtë so bukrë ka i rrugë. Ma! Rosh, më si zhloto. Kena dy kompjutera djem, jena mënu me lidh me, dy, me dual PC me bustrime, sa në po ka lag si me delayer, si s'po dija s'ka mi u thonë, odla. Më thirë edhe lobën në telefon, po lobë as vetë nuk e di, tha që shë kom drejsh, tha dhe po më thujnë edhe mund që nuk kom mirë me dy PC, a dhe i ke lobë, ta shë se di. Aj që ashtu vazhdo në bën stream, a edhe internetin që e kanë në malëgji e kanë pa fiber, ta shë logaritin që shlunë lobë. Me thonë, hen veç për pik qefit me troll me të malë. Po po, e ankot edhe simple, ani simple, aj menzi spredaj, alo pa do loja mirë, ja pat një shpon. Por ankesat simple është kretje tër mua betë, se po mdo këtë vini u i shtoja, ja. Simple njëri i por, lojtori i por që ka bu ankesa të mloja në... Co se dysh? Po kry edhe pa se di, nështë aherët me fulla e alo normali furtë të shumë, po qysh e kompone është e puka e dyshës, dunk edhe monesi. Monesia me shku Cloud9, që a kishë mujt me bojnë ajso për transfer e shku me që puna Cloud9. Për ndryshet e tërka se di sa ja kishë blejt. Anë që du, jënë të ja hongër njerët karjerën. Ata shkavellët, jënë të e mytë Monesi, Niko e Nexa e... Nësë të mojnë për ta e shqia. Snok që është shumë të i brude dhe Snok që është qaj që e qoj Gamer Legionin deri që aty ku e pom na e mujtë edhe neve me na rëdzu është lejtor budala gjitha kun që ashtu ka push solo i ka push në për smoka në përsen është psikopat lejtor ati halal i koft po nao do të mja ljujt pak aty në Twitter se janë nisen me me nashojt ekipën pa pik arsye pëse di pëse Gamer Legion janë nisen me flut pali dhe për të bënen Smeritat kam bootcampën bëhë gratja, përsa ato. Për shumë ku jetën Dunki, në Siberi, aty ka veqar ushat bardha. Edhe aty këto në ajfar ukice. E du mi me lujtaj ku jetën plus 200 ping është non stop. Shtu që shkijet si gjithmonë, në kratë rëzve bootcampat i bojnë bëhë gratë edhe që ajo është arsyja që për shambull shumica këtë në lejtarve i qesën dhe flamurat dhe sërpris. Zdarova, zdarova pizdjet, klak, arusha live në kamerë në stream e të tu hi, është problema tje ku jetën Dunki, aty nuk e di këta garantë dhe shkollën kër e kanë kryse e bëshim më atër, në natë ja u kanë pru mësuset në shpe, një nërdë mësuset me tramvaj, me kerre, me kalli, dere nalt e në maja atje, mi a kalzu shkroni ato bëtë së shëtë dë, me që në të cërë. Që është shumë problem.
E për këtë arsye, brud edhe e mojnë në për fejsit asane. Hajde bre, gencë në zerra dhe qita bre, hajde bre vloj jonë. E qesim flamurin e Serbis, a vëdin. Pa normal që e ma motren, me së shët. Pështoj rusi. E... Në Beograd e kanë ata folien e dytë. Për sa ta e keni po puta kur për delnë për intervista. Serbia është me neve, na bujna për Serbin. Kjo kuptot, zdarova. Zdarova, zdarova. E na foka jon që me i po për shamë plet ekipet Rusis që marrin pjesë në shumë tërnirat baje dhe i kanë lojtar për i matë furt dhe mbut. Për janë njësë për i monesi se mas në i donë këtë kështë me rrë. Zajvun e kena simpatik, për dhe frances në i mut janë. Nga ta dukën mazi se këta. Nuk e di, nuk e di. Se di, valoj nuk e di. Vesh që më dhimë atë gjenë se në dërë unë da ish snoj për për menej zhumë i drejtën trup gjujke dhe zdeke njëve. Kjo loj ka glisha dhe boga shumë. Po brud, alo, alo, i komentuj në paja anglizi që e ka në shtrimiri i gildave komentatori i krejtë organizatës që ata e kanë qëso, bëhajt dhe flatrën bumba top me, da, i ka ordhë kështë shumë shpejt t'i spawn, nuk ka e më fejt që e t'is flatrën. Nice try, vlojum. Qysh përmenën, dzantaresja donkë, përmenën që ta shanë përgjësi kështëm. Përgjësia i dzantaresja është së përaj merë, po ka ecë, dhaj, kanë me ecë shumë. Që kjo generata e re, frujme e re, konterit ka me qitë pilojës ta. Edhe zajvuja ka me posë problem të madhja. Përmenën i vajtalët i më përgjësi. Një lejtarë përveç për në es ekip që kom qef me fitue, kom qef mi po të ljujtë janë fejzat përshkak edhe të brokit edhe të rejnit. E rejnit edhe broki është diçka... O, baba sinops. është diçka tjetër. E rejnit edhe broki. Rejnit rifle, broki snipe në përklasha sene ato timingat pozita që i nxanë. E pas nga ru dhe brokin, përveç mënesis, shiros edhe broki o kalun shumë fort snipe edhe pse tash jena në cësë dësh. Brokin e kanë super lojtar, o vla, mës me kumë broki kur njetë, si shinkum fejza të e moj top nishin që ati. Po ata diqyshin shku komplet, karigonja nej, broki kënej, rejnin e kanë shumë është i fort rejnin. Rejnin e super lojtar. E pa ta vetë flatrën e, i thash, Alla ile cili lojtarë është ma ironi kështu që luni kondër tëre. Ma pa të përmen tha Rejni vlo tha është shumë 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 i flist. Shumë avshtirë tha me vra këto Rejni. Edhe robëzit i mirë, po që me neve për shamull robëzit interesant në filojna me morë frim hesh. Nice try Synapse, nice try Carlo. Robëzit se di kondër neve 10 në veti. Jaja brut gabimje, broke është, pa t'kallëzaj, broke edhe rejni, qëta dëjën aty në fejzë, normal edhe ropësi, po... Broke është shtylla kryesore që aso ekipe. Tho njëjtë, që shka lytë që së go që u kunë super sniperist, njëjtë edhe në të së dëshë. Suspektat ma më kallat. Qërën e ta idealja i shoku jo nga Tirona, qënë lagje, Marius. Brud, aty në fejsh ku shka lytjen ku në top lejtara, din. Ta shë ata krejt mirja në sene, që edhe Frozeni, që kanë mujt me bu një transfer në mas twistit, të ku në veç kjo lejtar Frozeni, është shumë lejtar i furt, po herën e fundit nga dëshproj valla në ndëlloj fejzi, kër e këshërsha si të mas Frozeni që e lojten në finale. Me rëst, bravo, be. Ti qysh si mu dërzu. El shoj komplet.
ju hupi posulla. Ja u mur vet besimin donkit. Edhe twiste s'o për ajmer, shumë i furt është. Twiste po apet frazeni e lejtarë që ka ma shumë team playa, twiste nuk ka shumë. Frazeni, tani... Reini... Broki... Broki e dosti i gëtëzës. Shokin ma të mire ka pas Broki. Non stop, hello Broki, hello my brother, come play face it. This is my brother XOC, pat njoftu me ta, unë ndi dytë ja shojta komplet se e thira me lujt. Ma lujt i qokën diska dhe e shojta. Do me thonë kalzova që jam ma zhjup i bardh. Thërke me lujt me neve, Gintz. E, dojke Gintz i shumë, alo e go shumë haver, bruki Gintz. Jenë havera shumë të fort. Ok, ja, bëjke, come here, brother, please. It's XHOC, he wants to play with us, hehehe. Edhe heke tani në fejsitëm shtike edhe gjdo rënd ma bëjke shumë je retard. Gjotës heqë vla nuk po din me lujt, hehehe. Ma i ketë runin dit dyt ja shojta ketë brokit, edhe u kry për sënte. Une mas shumë t'i knosna, din me kon knosna të lujt, mas shumë t'i kështu pi u kalzej drejt. Me senere, senere në kena vla zemër, zemër ekipës. Me qalzin, adim pse luet shumë, se është njere o... Flatran qkaj të bumër janë njësën me trolla. Me senerin lutë mas shumë ti se me qazën është full try hard. Po edhe din muzaja bata, bedin. Nuk është veç asi budallë që i bloku e truni si për shambull Rigoni. Rigoni e i smut në kry. Në rënd me bumës mi vrat dy veta. Kja njës për tët. A me senerin knaqësh. Së është edhe din me buaj gare. Edhe është full try hard. Edhe jep kalla. Veç jam bëj hajde mërbir njëre. Goni mërdjem, goni, goni, shkoni dy bëja, shkoni aty, am fejsetin atë lyt, para me në, i ka 3500 elo, edhe me hub nuk bjen minus kur. Goni mërbir, me ishtë asë mu ka gjës, ti më zhuj kur gjus, se për mu e ka dit gjës, se s'kom dit një flash me gjujt. Bir, ti vesh qënë drejt, edhe hinë qion onë në vroj 4-5, se nere, kur t'jep kalla. Hade bir, hade, mere s'mu ka shkoni, një mëj gjus, se shtinja flashin. Qaza është për në mes se di, ketë njëre du me zemën. My heart is hurting. O, zëti malli, me senerin është kuku. Ka një ere, hëmë dhimët se ja hupin. Më njojt se u gotëm qëto pak, hajde bre flatra. Bravo bre, double kill. Mos për mytë atë tri, hajde flatrisë, o, baba jonë. Hej, maestro, e ka kry misionin e vetë, 2-2, në gjenë si senerin. Hadi isha Allah penzirëm që të rënd e ju ikim pak. Mo të bo djem, mo të bo. Sinopse, sinopse është shumë me qitë. Sinopse është si mos me kun shqiptar heqë, po sin që ka qef me lujt FPL-a. Aj gjith ka pas qef, gjith. FPL-ci atëhere, nës të plyke tani kërë patin FPL mo kur se kalon. Roll, nëhere heke me neve stak me lujt sin që. Si luët, nuk i luët prem, jo me stak, shto... Si të shena i luët furt që është u luët në FPL, me njerë e gjuët anë. Pak se flatrë, shtë. U mejt asa ne, asë këni. O, zë që ka rrug, budala. Veshën kryo ka rrug. Ma, jam yti se nirin. Hajde, përsta, bravo, be. Veshën kryo ka rrug, budala. Simple, Ibo. Simple i dën. Tra nuhët mas gjencit edhe se nirit. Simple tranohet ma senerit edhe gjencit. Forti dan, ma brazës, ma brazës. E këta rrësht me zë fullin. Edhe Ukrajina edhe rrësht një mod që jara. Zep, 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 zep. Më kalëzeshin kur jo nërdh prej majorit e më pare se ka nejt me të shumë. Me simple.
Ai na dëng shtu si bën e valla. Simple. I dën djemt. Edhe Xantaresi që ashtu, edhe Luba që ashtu, edhe... Që po di kanë me përmen tjetër na i pro. Që edhe twisti na... Ai twisti na pat... Ju pat thunë djemve... Lojtarët që na ju tu të mas shumë të jeni ju. Se loja ju është shumë e paparashikushme edhe jeni te për të fort na jem. Qështë ja u ka bu? Fjatra. Edhe Gjeli ka full mirë për neve. Gjeli u kur në ekip me fjatrën. Që kjo fjatrë e mse kemi lujë qitë Gjeli. Po i ro bingo edhe këti nave që jara. Pjo ka dzej, bingo i ka ro. Mojnë men që të fjallë. A mërë gjenë mësë. Gjenë mësë i përmen ata la ilje se sot disponun pak. Mësë na prishët disponun. Edhe one pikseli po e kini po bile erën e fundit TikTok e sen. I love these guys, I love these guys. Sonal kë one pikseli. Me këshyra ashtu pe krejt botës kina pas support që u kun diqka e rejnë kontera, për din. Ato emocionet që ja ka njo botës të konterit bëneja dhe plus në atë videon që e kam bu prej momenteve matë mira. Goodbye, CSGO, pa dole kipa jun. Para me në, hej. E kun vetë një ditë keni jesin për bënejnë, tha shumë jën ekipi pa parashikushëm, që ashtu është tipo. Se zdi me lujt qeta vlo, veç agresiv. Të rikoni vend sinopsit, hajde bre. Bravo besh full, bravo bre. Eja si vare vlo, nja 3-4 i vrojtas. Hajde ding që këndi e pa i ka. Bravo gëndës. Qështë do të full team speak rikoni? Por ty cëllët janë aj gjellat e snajbristat matë mirë në tarë më prej generatës 3. E, por aj gjella nuk e di agon, pasha një zët nuk e din dusti që atë thëmë. Nuk e di, për aj gjela nuk e di. Për menimin ta, më në qëre, këm përmen s'di së arë, por shumica menojnë që hajtë që gjotë që me bëneje, në bëneje e ka sinopsin, o ka full veç për sinopsin, në masë që ashtu. Për një mes sinopsin është, për menimin ta, baba i babave. Po menoj që jëmë pak matri, se ta shtu janë njës për aj gjelave të fort, aj haloj ki Karigonin, haloj ki Apexin, haloj ki këtë Glevin. O, për menimin ta me kena sinqen. Edhe dyshën më starojna. Dyshja e re. Krabeni makaze. Ata jënë shumë të furt. Të dytë. Sidomos makaze është talent për kitë loj. Po, veç që tiltën shumë shpejt edhe ata si të bënesjen. Veç tiltën shpejt edhe krabeni del për vetës janë një si shonë kundështarët me njerë. Të ojmë po, Ameti në kena për kësim. Për lejtar që ka potencial për shemull, Ameti me pas mungu në lejtari bënes me izave në cim, Ameti ishkon fenomenal. Nëse kish mungu në ere ose këshim pas në lëndim me pas Ameti në aty që ishkon lejtari, po mënoj për shqiptarve që kish mujt me zavendësu në stasenere, nëse sinopsin për shtatët. Êshtë lejtar... që din me supportu shumë. Ameti. Edhe vron, po njëtën ku e kina na dhe kënej qazën. Unë e kur që se pas në një që, unë e pikseli e pas ka shojt në era Ameti. Nuk e pas në një brut këtë farë, këtë farë në gjarë, për i te e stash për një. E smuja po, smuja. Aj smuja dhe me mu shojt. Smuja budaldja, më është tipik anglez. Ma shumë rrë një pitë që i qpita, pëse ka patë. Zbën me janë zonë fort për të madhe. Po dhe u që dita se dikush është kryti tha e ka shojt dhe në pikseli, pas besej be Ameti nuk u të zënë me shojt kërkush. Kush me na shojt të hojnë, adja. A për këtë smuja nga pështu. Nga pështu këtë smuja pa e omë një dy shubljaka. Se aty më paris. Për komentator, ne e kena komentatorin matë furtin
Dar o șai. Dar o șai ni de tre. Let's fucking go. Vesh pak se hini ai lopa ne. Ciao bu bre, ku me gjet flat. Dhe sa të gjejën e flatrën të bu ma bet me juve tre veta i rotolloj ki lopa. Veshën kryo ka rruk, nuk e di shka ko. Kjo edhe regoni nuk janë mirë kove të fundit. Ni hapa mi pas kundrështari, veshën kryo vla. Qysh bëj ke regoni? Ajde, qit ma kryt, qit ma kryt. Aaaa, bërtit. O, nuk i ma simpatika si shtat e kibës të. Pasha njëzër, se cilë jo karakterën veti. Vesh më nalë me analizu se cilë i ka të pitë lakinat e veta. Ta then, edhe me nejtë me ta, edhe mi po të lujt, e si do mës mini ato vëq kumësat kur janë dhest në e farë turnirit madhe dhe japin kalla. Dëm dhe i tit, hajde edhe një rënd e lecë. Mës të shekon të diqysh se shenë kënkej që ato emocione. Falem derit plëm, falem derit bro. Jena mënu me shpirt me i komentu këta djem. Zdi sare kom përmen edhe mu vetëm ka me t'pik o vlot që s'ko mujt nere me lujt se kit loj e dojmë pejkurin akun fmi. Pejkurin a pas 5 vjetë qënin si flatrët, si rigoni, si gencin ashta pak ma pak se u kun futboler edhe ta një gjyte në konterën. Edhe se njerin jet me ne vërsh. Plus rigoni për shemë dhe ka pas rigoni ka dzejke, dhejke vlone kom pas lojtar të 1.6-it. Jon kun atere lojtar të vjetër të Mitrovicës u kun i farë. Blackjack, jo kun Broga, jo kun të djenë Mitrovicës, jo kun shumë të fort. U kun qaj lojtari Blackjack, ka lujtë shumë të fort Broga. Kalzek edhe Rigoni, dhe me thunë pej vlat vetë që shumë su edhe me lujtë kënter. Pej fmi, kena lujtë edhe gjithë e kena dashtë këtë lojtë. Edhe gjëna brut për një me bju Kalzek, shtë gjëna nëse si shkomentu qashtu me shpirtë edhe me zemër, puna e... Puna e bënes me qëto tre majora. Për një me gjëna mos me komentu me zemër me dalë për vetës. Edhe pse shumica menojnë që na mungën a i farë drallë se në kry. Po une si qëtës e di edhe qka kanë hek dere sa kanë mërin këto dit. A une vetë që aty prezent jom kohën kër kina lujtë në për interneta në përsen. A di shfar kja meti jo kohën, o vlo. Ndveke naj kush i pitë, o vlo, naj farë fajt e gjia, zote, dhe në vlo. Qitke komplet për sistemit. Ka pos njerës shumë, gjithë kohën zhurëm, naj tastatur s'ka bu, naj ma osu dosht me... Jom kohën të farë interneta dhe të lesë në tavonit 2-2 që kër i pata shinonë njere me kry tavonit 0-5-mete këm kry halfin. Me flatërën akon të lujtë. Qashë ngusht të kunë se kom po atë farë gipsin nalë, këna ufin i shinë onën me kry, 0-5 mejtë e kry halfin, asë një kill së mëj me bu. Me thunë, e di vetë sa kanë hekë, se cilë i pejtën edhe qajët shtin me i dashtë edhe ma shumë edhe me bu për ta ma shumë se... U kunë e pa besushme me bu 5 shqiptarë bashkë edhe me mri di shka në gjeshme, u kunë shtu për një me pa besushme. Debo e super lejtarë, brud. Ama tash, ju ka lëzhej drejt, për shamëll, Debo e ka rullin e njështëm si flatrën me Rigoni. Flatrën dhe Rigoni, shumë herët janë hi në FPL dhe FPLC, dhe më thënë jenë prej shqiptarëve të parë. I pari në FPL që ka hi është Sinopsi. Mas Sinopsi të hi flatrën, mas një hi Rigoni, mas gabofsha. Qëto mes Rigoni të flatrës nuk e di sakt, po e di përshin që u koni i pari. Bile... E kanë zonë njënin me qica në kualifikime, edhe Sinopsi u kënë i gjashti, a u kënë i pesti. Edhe në momentin që e kanë kikirat ato, me njerë e u zavendësu Sinopsi, një vend manak. Se na i nëzirë rëshkin jo me dy pashara. Mo, mo. E mërë djem atere me po punën e HLTV-së. Me hi në LTV, me hi të me këshyrë world ranking pozitat, atëre me kun të si lojtarë në top të lejtë botës, të e kun mrep. E mos të folim që përshamu të atë tonë kanë mëri derin, sojna kun bre 16-et, a sojna kun.
Luhet jam për AM Dallas, për juve që se deni për Amerikë, është një turner lanë që na vinë shumë djerë. 16, 16 në akun, 16, qyshe të jone, nëse nuk pja huqin. 16 në botë, para me në flamurë i Kosovës aty. Këto loj që pikëshyrim na vinë me fitu sonte të derën fund, jam. Na vinë me fitu derën fund. Edhe një lojë o mas shisoj. Me bu me hup vesh një map, diskualifikim direkt. Thejem pak në map shtu qa ka bot se nuk ka kaknohet ka nge mirë. Bëja e në të ardhë, bëja e në të ardhë, prit, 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 prit e gjencin, mo kampion, mo sik ati, hajde, gjeks! Bravo, 3-1, 1-1, edhe një loj mas qësoj për mduket, prit e këshyrim, djemë shpejt. Shkujna me një muzikë, si të pak se, opa, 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 po lëllën të full që jarëm, si me dojnë kafe me bu mu abet për vitet e 2005-2006 që akina hekat herë, u kry për son të, gjizhi. Shte në qujna një muzikë, djemë. Që tash jena hi në stil ka stili flatrës tash pak tash do të mengu muzika që ju e si ju pëlqe vesh të shojm qa po flitet që të në Discord me prita dhe pak kjo na jep lojme neve direkt me meshrum të djemve në facet profile hajde flatra flatra s'fa del njere meshrumi presim edhe pak djem deri sot na del t'ja rrejn pak elkesi qëtu më s'pulshën ajsa edhe ma vun për ta maraklit e rëlletës i nga spinarion mos për mdel diskur dhe pishin një IP-at e buhet bërlëg. Nashta edhe s'ho loj mod, djem. Se një una dyjën ku më frijuim për neve. Vesht e këshyrim, stash e konfirmujmë, shumë shpejt e konfirmujna. Një me gjarë suspektat, të fitujen djemë, ta?
Ato i bo Mariusi. Qyrim suspektat. Shojmë dementorin? Shojmë dementorin. O, ma thejmë bre, kret, vlozni ton nga Tirona e male, si flasin ta janë, qunë a flori. Tre bëja? Qunë lagji e ti. Ajde djemë ti? Qunë lagji. E vret Sally Forsterin? E vret dhe Nickelback? 5 sekunde 3 chati, 5 sekunde 3. Let's go chati. Kur mo turnire që kualifiku, nesër vazhdojna me open qualifiers direkt. 12 me 6. Shkojmë në 12 me 6. Let's fucking go chati, let's fucking go. Hajde, hajde. Hajde Mario Zemër, hajde. Duhet full support. Full support vlojon, nga Tirana e Madhe. Shqipëria. Djem duhet me shfrytzu ratën që është best of one. Ju kam thënë që ekipi ka potencial. Ju kam thënë që ekipi ka potencial. Ka marrë 10 me 6. Zemrën. Let's fucking go chat. Hajde djem mos luani loçe. Hajde. 12 me 6. Let's fucking go. Hajde Marius me zemër. Calin e kemi. Do të shoh full support djemve. Full support djemve. Ashtu siç ju ja jepni BNS. Edhe djemve tonë. Çdo ekipi shqiptar, përveç atë ishte edhe ekipit suspektave. Sepse djemt po bëjnë super loj kundra ekipeve top 25, top 30 në botë. Hajde sal. E vret Italia ty kadin. Mo. Ndrona Marius lejtarë. Qëta shra me përmen Shqipnin edhe për diçka, mës të harrej. Do të me përmen, s'ka qare pa e përmen. Vesh le të kryje që kjo rënë, se po mduhë këtë ecëm në lëkta. Hajde! Hajde bletar! Hajde bletar! Hajde bletar! Ha! Qukin zemi imperial! E vret bletar i Travis? Hajde më rëzët i shola lëkta, frumë. 4 kundra 3? E lëkta njëtën për... Vetëm një është në bëja, vetëm një. Edhe këta jenë për Dallas djemë, më starrojna. Qënë që do të bëjnë djemë? Njëtë ku jenë për në e, edhe këta jenë. Katër kundra tre? Jënë ka i neps, bravo betë tre veta, veç bledori u me të banane. O, pa shani zëtë, po dujnë me fitu. Edhe kundër am kolla venë, jëtë të lytë. Tre kundra tre? Mo bre! Rago, rago, oja që u bu për lëk. U këthyne, e morën vesh edhe ata 20 sekundë. Hyperi valoni na. Bravo! Tre kundra dy! Ka i bëdhe fojste ish! Bravo! Tre valoni fojste, tre kundra një! Bravo! Let's fucking go! Let's fucking go! Let's fucking go! Shtash doli me dhani. Qati, ekipi suspekt dhe mun ekipin 25 në bot. Let's fucking go. Let's fucking go. U, këri për sonte. Djem, këta që i bënis vlozni ton, si dhe mësën të Iran, atje së bën me arrua, dini pëse se organizata e parë që ju kun profesionali, për ju kalëzik shtu me rruga ta mën, me kitë senet, ju në kun djem të e blinkave. Që ata që kam posë synim gjithmonë me posë një peshe bashkë të shqiptarve dhe mu mbledhe dhe me triumfu. Blinkat, dashni, respekt pa fund. Pa fund. Këta i kena një gjak jena djemë. Kur njetë, na, se ta shko këtu edhe që na përcilin edhe për i Shqipnis, po edhe na që jena shtu të Kosovës, kur njetë nuk bën me arru, dashni, respekt dveçan për nënën tonë të dytë Shqipëria e Madhe. Që ky braket po na e dën. Tash vesh të shohim se po gjetë u dal me serumi, ha? Hajde flatro me zemër.
Bravo, m'dul me qëru me prit një tash. Qere, ESEA Varshov u kryu për sonë të server polak, 5 rus kunder apet, kinki. Kinki dost e Enkos, garant e Enkos shodh me këta renë. Zdar, o, va, pis djecë. Skoga kërkush në server, deri sot janë nisin mi lojtarët, na shkojnë a me një herë, dalim të Hellcase. Në gjës nuk është nona jo në dytë, po nona e keqë qitarë, dhe respekt e vlazni tonë nga Tirana e madhe nga e gjithë Shqipëria. Dashni dhe respekt pa fund, jemi një, jemi një, let's fucking go, Marius. Boma sign profile, ta dërgova link donation. Arjan, falënderit shumë brut. A bën me njëre mas i tigrinë në së të lojë, se vazhdoj mas nej me spinarion edhe që ato e kena rastin me bombardu me sign të steamit. Se derin dhe të steam a kena drejt mas nej në anol vetë. Tash shumë shpejt këna me bëllë dhe punën me suba që e lidhëm gjdo mujë këna me skip ka një kithë. Ves në avyn sënë të masterimit kërë të nalët me ndrejqit farë sistemi. Edhe në gjdo loj, në gjdo vash parte, ose edhe na vetë kërë ina me buna i stack për qefi. E bujmë qitë sistem, so ma shumë suba që më lidhën qkepim edhe thika. Gjëst për shëndesin prej proberil që atë do zo vetit se nuk po të njim. Brut, full e kam max volumin e mikrofonit, po nuk e di pse të dikush po njina mirë të dikush heq. Azhef, du të me këshyrë me ndrejsh, Azhef. Du të me këshyrë. Si të loba që shë sistemi, pse jo me bu edhe na vlasë, se shumë kena lojtarë edhe trije që na këshyrin edhe lujnë kënterë edhe kanë qef mjë qkep thika. Jo më nu me këta të fejsitit me bu partnership, po këta po duke mi u hi aty në sportel në zyre ku i punojnë komplet gratë edhe mi vesh mi puthën fasje, kur zhjo ma shumë. Brudali, dy fjallë për Krabenin, u kry për son të Gramës, su për lojtarë, Krabenin edhe Makazën, dyshja tjetër që jënë në mu shumë tre edhe jënë një Navi Junior. Sukses shumë, shumë, shumë i madhë. Ja rritë randomin ma shumë. E që të cenë du të me këshyrë. Du të me këshyrë me ndrejsh të aman. Qëta të rëzikë shumë jënë njën si që cera e në nënkupljot ekipe. Po garanë të bru, te kënë më rritë ta këto asë njën nuk penjo. Veqit kinqin. Kinki, 4-4. Ja, njësi loja pa sharët. Përret një djemë veç pak. Ja, mëra, lotë unë zekë. Se na i na për mas ta shumë. Dalim të qesim direkt serveri. Jo brud, nuk jem kum bench, po që atere e pa ta kry karrieren me kontert. Që atere i menagjoj sa tregin e blinkit me majica me sene për flatrën e këta. Kure kum lënë dhe me thunë kënterin, pe që atërshet edhe mu kur njëtë s'kum lëjtë kënterë serios. Nuk japim brud miliona, se krejt sponsorat, ose krejt platformat, ju japim për parësi mas shumë të shikoshmëri që e ki të internacionale. Jo vesht një venit ku nuk folet anglishtja. Vëtash, unë jëm hi këto për juve edhe vazhdojmë vishë me Shqipë, shtu që nuk ona i farë dalimi, sene për kick edhe Twitch. Përmënej se është problem edhe me sponsorat që i kina që sa puna e Hellcase-it që një vjetë e hy-hy. Shpajmë po njerë në Instagram asë kërka se asone për vete nuk e kumë ditë.
Tash organizata e ka për detyr, po une për veti nuk e kum dit. Qa u bun aqiti prej serverit. Este shë se u bun i farmute i madh qëta. I ka ndru IP-at po kja. Ozi ka ndru IP-at. For Thaiki kiss more me vlote survival knife crimson web. I say to do most mean Ruth I can pun as they are calm create red IMV. Oh fat mos sem vetni per skina poshni zot se smar vesh. Dërlen e keni per skina. Ekspert i skinave është Mr. Dërlok i vogël. Ato bile e thirrë sore kom me shit ose kom me blis se sa nuk marr vesh. Flute flotër. Me ndërris flutin me ndërris për sinjën e për këtë për janë një sfullë që atë Dërle që shreko marak edhe ta gjenë thikën ma të fort në treg. Kur keni me vetë për skina sene, veç që e prit një dërle, në sit hen live e henin në chat. Dëmët kë e pas ka rigoni e ken. Bën e eja për skina sene, për shmimet skinave mëzë, vet një djemë se zbën mi janë. I ka ndru IP-a. Ashtë dhët me pritë edhe njerë. Qitu që nalqej, nalqej një talon Crimson Web edhe që nalqej. Talonin edhe ursusin. Qëto dyja dorëza t'i kina pas. Qëto dorëza ishim drupe me dojt drejt me nëjë thikë shtrejt. Shola per rrug, ka e djatha e kapë me anjerët dhët mi apruvu e djatha. Shkoj me një ere me një bajonit. Moto bu. Që në përshamull nuk i një kësë kina të heqë. Unë e qka të marrë veç veç i atje në Empire edhe du të mi gjujtë në valet. Mu një karambet me malun që aty veç që cilët fertik është. Edhe pa ta bu një mu të madhë për ju kalëzëj sunë të e ku mu pëthi këto snajpin. E pa ta posë dhurot një snajp fejtë. Ovo për fejtën. Alla ju dhurot për pas në bli vetë. Me një skin që e kom posë dhurot, e kom upgrade, e kom bu një ndryshimë në thikë, mos ka bufësha. A snipin e kom hu për në Empire, djem ju kësha lutë sa ma largë ku morës, sa ma largë. Mos luni. E qysh. Me... Okej, paramënëm me tënë që të thika që jëmë për lëgë, me nalëshu neve fejden. Hajde djem shpejt, a e djel ta e majt aso si a ka njës loja. E djel ta, 5 komentet e para e djel ta, djem djel ta në kry për cunte. Mamare, po apeshellen të majtë edhe në djallët njejtë kishë dalë mërë e djallë. Qa ty ku është? Shanca s'pas ka pos me fitu nga këtë thikë. Shnësh kufshim. Nalë t'i shuim djallë pak tuk cipa një hëpë në para në besë. Klak. Nice bait, a përshel e rekës farë baitit a bujt. Sinë të sëgur, rëllë, se qëtë ka o problem. A ma LK se ka një sand mirë, përshamull qëtu giveaway-a që i postojone. Qëtu giveaway-a që i postoj... Pjesmarja është me 10 euro, ka njëre me 5 euro. Aty më mundet me ndodhë me rrugë, që jënë pyjtje 3 ose 4 thika. Loko 2, Ernest, a mund të ta fus një pytje? Po, barë, do, vlo, ju më futma.
Haide. Pse më re ga më kaq shumë kuku, po shumë koka, Allah, qa pas na prejk më re familin. Brajt nese, nalja pak se u bo bërna. Pse më re kështo? Sko ka puna këto heq, e brajt nese. Në gjën, ben që kina ble monitorin pe i matë mirë, o los, po di shfar monitorin tjetër me ble. O, vet e ka bu loja mod, bre, atë jam. Qere, këtu si me dalë në plasht vogël, që jera për 0-100. U, kry për sonte. Nalë, plëm, rën, live full screen gama. 2.58 e pas në anë. Sa me bu? Sa me bu qëta? S'pas ka dalim shumë, ba. Ja, be, mu të bu, o, vla. Ja, bre, dhe djeme, pas kam bu në i update e në Anubis. Sës, o, zët, në shërëj, o, vla. Qëtash, o, u bu reset, po mdo këtë. U blolku. Mira, mira, dje, mira, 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 pa ta shune shumë pak e kam këtu, o vlo. Qështu be, dje, më tamën, apë jo duke tamën qështu. Ashtë mirë, stash. 1.58 e lash, ashtë mirë, stash. E, mirë është. U, kry për sonte. Hajde të këqip, pse bre për nga qet bre, pse, o jën të ljy për ost një auqit e në mosk atje, qërma këllëzera, vesh qëra. E, ku shukon këllëzera, ta është ljun me kjetë malës, nuk ka. Qështu e ka kënteri? Pret, pret një djenë që e ka ndrua petë servirit. Po anko në rost, se problem për Siberis me rrug atje. Ndru në petë. Ko ka kun gëllish, so arena hi në Anubis përmdu këtë në fillim, gjithë jënë kun dritat e dhesta, ta një balan cëjke. Tash asë shpi se dojnë këllëzeren. E kam bu botin këta në seja këto direkt. Kam bu me bot, veç e qënë me qërumin edhe te në sekund i kia i pia. Qeja, pet e ka ndru serverin djem. Në birash.
be Varshavës dolën në Finlandrës. Ja u ka fy fejsiti që ja ka qit location me Finlandrë dhe me Musk atje. Me bumi ora këtu në serverin Musk nuk kishka me hitin server, i dekti. Jo brud, ajo forja me gjyshe që ishtin me boj drurës të që edhe gjyshet i kanë të furta. Si na që i kena shumë të furta në kuzhina ta i kanë me boj dru dimit. Dhe me thunë gjyshe janë gjendje me dollë, murre, me arusha në Siberi për hatër të nipit. I del arushës për para me kulje dhe dimije. Zdarova, pizdjec, hajde, je bana. Gjithë që apune e sti lokacioni, brut këtëne ja uthen se e kanë ma ofër atje, Skandinavia ofër me ta, edhe ju bëm pingi shumë ma mirë, në kanë heke dhe këta vlo. Ajajaj. Brut, nuk po muj me komentu se po duhet mi përcjell lojtarët, përsa të arsye. Momentin që e kena na i main channel, për shembull në Twitch, që vazhdojnë si gjithmonë me qitë BNN, atëherë vazhdojnë me komentim normal, në mënyrë profesionale, vertikale, horizontale, a na veç për seriozisht nuk jena, po s'kader. Unë i kom hek mustesin. Një më shku kom ble mashin 50 euro. Se pres mu vetën me mu rrit, as mi thonë vlotën berberit, hini dzarro po tash direk si qona vrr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 r
mi e kras mustesit. Ja ka nisi me na dal mustesit si ma shor. Duhet mi hit zara. Tetëm let, për çka u bu tetëm let? Për çka është lirim, vloj ju? Sola na mesin letart me 1, 2, 3, 4 edhe 5 se me mujt me përcil ketë për menjera se kur po na qetë qatë numër 19 ma i hitë runi komplet. Në ditë e fundit që i mirë të qka vlo jo ki nevoj për përshim sveti. Ja bre vlo mirë jena, mirë, mirë të disponimi e nivel. Sot e kena enkër në Kosovë me neve së të në Prishtinë disponimi është super nivel. En run apet. En run brud. U, kry për sonte. Edhe njerën Finland kina mi. Ka, ka. Na tranu në vlo. Prit bre më spëlqen El Casey në isen. Stash më spë kofët. Tina me të loja. 2400 copa të talje. Me prince provu. Tash dhët me provu me Ruby Cherry. Fu kanë lungë në pej 400 dolar, 500 e pas kanë voqypi, alimin një mishën me dy dur, e edhe mshel një sy. U kry, em nënsh edhe blot sport. Në plus jena, em nënsh i ruët kjo me njerë del me upgrade i rod. Qërë dur zatë si të mija, veç battle skill, të së këshyre. I ka ma e mirë. Dheri në page 3 nuk pas ka kur gjupe. Luina në page 1 me fate. Survival knife. Në djathën me dhët me rame. O, më reqë shqo. Si të puna për pak pare, me nere të alqër. Auto luxury case i gjutësit, në hell case. 400 e 4 lit. Opa! Blood sport, apet në vulkan, a? Mamre battle scared në asiti. Shire vulkanin, prej në gjyres të bardh, në gjyre mut jo bu, 178 dolar. Uuuu, faktori një vulkan, 1700 copa.
upgrade këto me ngjyrë të mutit, me njerë urgent, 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 urgent. Field test, battle skill, well worn, King Snake, specialist. Kur njetë si kom pol së të durza, dhe pse fort kështu ma therën, po ja, do të me bu një kombinim 3D. Pas ka nai qenë deri në page 4 me këshyria kur gjusë o ka qënë të bukër. E sta shë ka renin për të majtë, më lasë që ka tërdurin aty aly, u këry për qënë të djenë. Një shala se ndrojmë. Allaj kanë gjithë të kombinimet, furë të këta tjemë, ta? Lorë me dorëza green, flatërë. Rigun e ko safer karambitin. Me dorëza të kaltër, ta? Gjenë që me fate edhe vice. E këshyri sinup si bajonet pas kashtime të karambitit. Edhe se nire e ko shumë të furë, dorëza të gjelë për ta me karambit fate. Ekstrem fort po do. Si të farë punën e flotet, që du farë përqindje, Dërli është profesor për këtu farë punë, a zhjelë. Presim Dërli mas një ovë me në gjithë, na i kombinim shumë të bukër. Flatro, ja ka fut green me lorë, nuk e di ka i ka ordhë kjo i te flatro, si ja fut dhe kjo ka nere me kombinaci, nuk o kur qysh. Jo, flatra është me havel. Se njëri pas ka... Qe? E pas ka ndru thikën pasha 20 M9 shko ka dollë qaza, pse mëre? Karambitja shumë i furt, besi diqysh shpejt e nëzirë. Pelujnë ashtu si nupsin ko ka nërhije, djem dhe sot janë njës live, së pëndrejshë në gjyra, ta e pot. E pot edhe ju. Ishit aty. Ishit prezent edhe ju qyuna. E poshën në Instagram tash posh që baba dhe dyner, që baba s'ki ku anë du t'mi mshu dynerit, që unë të mu drëgjerat për i njërës e nesër me nëzishona. Hajt dejks, hëtës. E kum lënë 16 nënë që për juve me kun ma poster grafika mi po ma mirë t'jam. Sinopse dhe Erigoni shumë i kanë të furta qëto kombinime. Ja, my të ungrë me Luke që 4-5 ditë kom ungrë gjela në shpe vlo. Duhet me mja futë sonë dhe najfar dënerë me mu drëgjerat për i njërës. Me qëto dorëza kaltër ta dhe gjelë për ta, po shkojnë edhe print streamat, për shamull M4 me silencer, Deagle print stream, shumë ma e furtë se Blazy, Blazy shumë pali dhe Deagle, veç e ko shmimin e pak marë shtrejt, apet e ndërru në rëst pasha në zët jam, tash serverim front se pas kanë gjypë, zdarova, zdarova jebana. Komente i parë gjithë shoja, okej, do kërry për sonde, mone bre dja, mone se...
Që unë për veti i bi pishman që shoj shumë, për një mepë ju thëmë. Se vesh dikush që s'nje, me bu vesh munor me t'analizu, thot kë vesh njëri nuk është. Qetë na. Mani, mani, dje, mani, më të shani, mani se valojni na bu mazi se rëmund, pasha një zëtë, po, valojni, une qërë, kur për i për lujë kanëter, kur e shë vetën për shemëll me naj farë klipja, naj sen, për një men, nuk mund është me paramenu që te e kjera agu që ashtu, është ljoja shumë e flistë. Me kun më shme lujtën e kanëter, vish mi që shtu watch party me bu stream, kur njëtë si shapritu, a besëni që ka njëre fort pritoj me i me lujtë, stream me kanter, me bu stream me CS, se mas porin nuk bën mirë blokën. E dyta spolujm shpesh edhe po del tyli farmuti po na kërset në kry. E treta, cigare ashtë në pytje. Momentin që përshkon një pacit, mu nuk po munëm i pa lojtartë. Se ditash ashtë musha, a qka në pytje. Qete që atë fëtë me rumunke edhe njerë, ku e ke patë rumunke. Eja, eja, bruda jonë, flasim gjutë të pastër Arjane dhe Ilire. Hajde Arjane, një shalla për nxemë t'i kjetën. Ishin shku, ishin qitë, ketë klip atë në TikTok, kur kom komentu atërën fillim, do me thunë ajo asë komentim nuk o. Ta shqift jam hen aty mas 2 vjetë edhe ngëm vetën, du të me fshi TikTokin komplet. Ka. Vesh mi u hisë se cilët të mpejgjë edhe mi shkryt. O, djem, mos i qitni, enter. Nuk pa nalën këta të rritë, hesh. Po, po, me gëdzen, me gjenëcën i kom 2-3 klipa shumë. Me skejtat një inferno. Do, i këna hekë për YouTube-ës komplet, i këna fshise. Që kjo drejnë nga ka marë në qafë. Ja, do të me nolë drejnën me full me të, urgent. Plëm, nuk e di brutë, se qërë, kjo ekipa më varët edhe prej kontratës që shënë marë vesh më organizatën, apetin. Nuk mundet veç hajtë për shemëll që shënë kualifikun major edhe me kapë me ndru me nere lejtari, nuk shkën ashtë. Se jënë kontratat që mirën veshë ndryshe. Ej, fillim. Ama, organizatat si organizat, ka drejt për shambull me ndru lojtarë. Ka drejt, po më varët edhe diri në qëfar kohë 5 lojtarë të ekipës që në marrë veshë për me kone në ekipë. E tash ato kontrata anë nuk i di se nërmaj. Së mëjën e me bjëthun këtëne djenëve, ama atja u ledzoj kontrata. Ziloni, Sini. Zholte, Fileta, edhe cëlla u kombe, Zholte, Fileta, Sini. Respekti shumë për jonë, direkt prej stakot. Ziloni, Sini, Zholte, Fileta dhe cëlla kebra. Ja s'pon kujtuar. Orangina pasharët, orangji brut. Zdarova, zdarova. Zdarova, enko e legjen dhe gjallë. Ja kam bu një klip, enko së të full, kënë vend Albinit me Putinin direkt. Mesaj përgjocik, kur mës i birë pishmon për shka ke bu, as mës e rruj që amenojnë tjertë, veç vazhdo vlojën të dua pa mas, arem, fajnderi shumë brud. Po, ka njerë dhëtë me kontrolu vetën, zbën me dolë për vetës. Atërën fillim, kur ja ka njës, bën e a me fitu, atërën nuk jena kumë vetë vetëja, atërën ka morë tru një kohje tjetër.
truni dhe me thun ka marrë kajet, mua bete vet ma halës. E na e na kun live me 2000 veta, pej 2000 kanë këcyn 4000, 4500 në kun. Që atër e mas shumë ti që e gna po dhe luin me skedat. Dere sa ja ka nisë edhe me komentu këta dosta që jënë të martu me fmin shpe gjës po e ndërrun, pasha në zëtë e ndërrun apet. Nale veç pak t'ju shkryj shtë privat. Para menane t'as djemë, so shumë ka dhejës kjo farpune, si dhe mësë kur po është majorit që po nasisin edhe gazetat. Edhe ato të organizimet që i bëjke eksportalin, të nga këshyrë mas nëj pizza kësatin. E që kështë anë kamerë gjinin femërore që ishin prezent. Ash XHC mirëshit truni. Me marrë kohje tjetër apet nuk bën. Ja se bën. Ja se marrë është për një me. Qfar mirë atër dhe djemë. Për juve si generatë të re. Ajo mirë është. Për juve mjë qito në non stop në Twitch. Ma zdo loje në ai latine këtu të bu të work. Ose të solak ju knashin i komplet. Bon viral në të nëndë. Po nuk është. Nuk bërë nështë. E këna fshi për YouTube-ës brutë se... Ajo është abnormali, nuk e normali ajo. Para menoni tash djemë rekordin kër e këna posë kunder fejzave. 24... Në e bërë e shpak si anise. Gati. O brutë mës të anise, pasha zoti për agrosh ma ato fjallë veç... Se zbën mu shajt kur ka loja se pëngojnë edhe me qpic, që atë jo problemi brut. 24.000 zere janë kënë kundër fejzave në Brazil. Lëgarit e mërë shqitat e najsen, u kry për sonte. Nëse këna prit që bëhë qatë shumë e madhe djemë, pasha 20 nuk e këna prit që ka mu rri qatë shumë numrin mënyrë shumë të shpejt, se ka prit as vet i kësoci. Vesh kër i kom pa vlo me kojshie me. Në barë fajnderit shumë për të sa bruda. Pre të shojmë me qëto IP-ja se vala më të bëdja. Kërkojnë djesë. Spora ato në rëstë. Garantë problemet e qicatë. Shkojnë amë një super muzikë. Shkojnë amë një super muzikë. Super muzik. Rikthehemi shumë shpejt, djep. Perhaps I was addicted to the dark side. Somewhere inside my childhood when this my heart died. Same places, the money and the fame made us all change places. How could it be through the misery that came to pass? The hard times make a true friend afraid to ask for currency, but you can run to me when you need, and I never leave. Honestly, someone to believe in, as you can see, this is a small thing to a truth. What could I do? Real homies help you get through, and come anew, he'd do the same thing if he could. Cause in the hood, true homies make you feel good, and half the times we be acting up, call the cops, bringing a cease to the peace that was on my block. Never stops when my mama asked me, will I change? I tell her, yeah, but it's clear I always be the same until the end of time. Trust in this cold world, my phony homie had a
Veç fak se s'ka shtot jam. Veç t'ja nalim pak muzike se u nalë kret. Se na dulle dhe ma unë si pe kontrole se u kry për son. Shkoj nalë me një muzike tjetër. Api u pëlqen muzika ta jut. Si muzika ngon x fucking hoci. Me që si muzika e kaloj na ditën. A pet e ndrrum, pasha një zet e ndrrum dhja ma pet. Shkona me një muzik tjetër, kjo muzik për qunat e lagjës. Na qot e lagjës, e ndrrum dhja ma pet. I'm interrupted by a doorbell. 352. Who the hell is this? I gets up quick, cocks my shit, stop the dogs from barking, then proceed to walking. It's a face that I seen before. My nigga sing, he used to sling on the 16th floor. Check it. I look deeper, I see blood up on his sneakers, and his fist gripped the chrome for fifth. So I dip, nigga. Is you creeping or speaking? He tells me. You know it's tough. I hit up at the beacon. Janalën në servert Francës po se di shumë pibinën fije deri më në Francë dika jena bloku me qëta servera për shkak të rëzve, nuk e di vlo qa ka bët. Filling clips, he explained our situation precisely, so we know exactly what we facing. Some kid named Jason in the Honda station, bragging was bragging about how much loot and crack he stacked. Rock had a grip, so they formed. Ti lëshojnë ato muzika, old school tonat. Që i kena ngu kërë nga kun, kërë nga kun të vogël, 50. Kanë e kena tjetër mas 50, hajde nga i muzikë me akujtu gjullësëm. Still ain't good music, I bet. I put a hole in a nigga for fucking with me. Chatere kua, taman soja pa të mnis, murrit. General da jeme. 95, 96, 97, 98. Tupakit është edhe një shumë e fort, është shumë e ronë ka veç, e ronë është shumë. Që dhja këni ngu qëta në herë, karant e këni ngu, këj ko muzikat ma forta, veç Tupakin e këna ngu dhe bigin, në stëp. Shumë Snoop Doggin, Gin and Juice, se what's my name?
Let's guess no better show off. Mr. King of the motherfucking West Coast. Hanging out with my you niggas on the inner bucket. West West, y'all. I was chilling right around my way. 21st east side of the beach. This motherfucker ran up on me talking shit with his homies like he was a straight G. Asking where I'm from while he running up. Gang bang my set on every one of them. Some things, sons, they just won't change. Fools don't respect nothing but the gang bang. What's seen is what's saw, dog, is the law. I had you niggas running like a marathon. Lil G's trying to creep on the ease with it. Talking about they gon' get my chain and they gon' leave with it. But they don't know, once they get close, it's tic-tac-toe. Three motherfuckers laid on the watch floor. Yeah, this happened yesterday, on the west they spray. I heard a S.A. say, he said, I thought you won't believe what they saw. I saw these pack of guys. Vesh të prejse me lapak se pëm doke të ora atum star. Hadeve shkru në naj super muzik old school. Qka ju bjen në men. Që i pëlqen edhe Edhe i kësotit. Ice Cube, today was a good day. Shumë e fort, ashtë ashtë e qojnë atë. Gero Gospel, only God can judge me. Easy E, Riot Remix. Sta bon thuk zat shumë të fort janë kon. On the dangerous, ain't too many can bang with us. Straight up, we no angel dust. Label us notorious. Thug ass niggas that love the bus. It's strange to us. Y'all niggas be scrambling, gambling. I'm restaurants with mandolins and violins. We just sitting here trying to win, trying not to sin. High off weed and lots of gin. So much smoke, need oxygen. Steadily counting them Benjamins. Nigga, you should too. What this game will do to you, been in this shit since 92. Look at all the bullshit I've been through. So called beef with you know who. Fucked a few female stars or two. Then I'm blue like niggas blue like my shit. Not to be fucked with. Oh, pom dogat. Oh, ka dhën mi anis. S'po guxoj me dol muzikën se apet do të më ndru. Ça apet më ndrojnë pom dogat. Edhe që kja shumë me fort. Jëm të i ledzu komentet, po shumicën e kongve i kom ni. Na i një që ja fot një që se kum gu hëne, me nja rekomen shumë. O, dënë mi anis pa shani zët. O, janisi, o, djep. Janisi, mërë loja, janisi, janisi, o, gjëtë, o, gjëtë, që në lojnë, o, gjëtë, o, gjëtë. Mosu të lavë, o gjëtë, o gjëtë, që në lojnë, o gjëtë, o gjëtë, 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 ka njës loja, gjëtë, atë ma shpejtë, që lojnë, gjëtë, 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 janisi, më lajë, pasha në zëtë, së kam besot, hej, qka, ka ndodhë, së në te. Hajnë në bëjë, hajnë të beri gënë, rëtullama.
Pe bravo bre, aia, veselenia, veselenia. Zdia kena koha, ko kita me vete na i kush. Po mdo këtë nxoni, po pa sharat të nxoni gjenë se majrat. Ajde, let's fucking go, Atur Ajoz. U, kry për sonde. Po alla brut, po t'kallzej drejt. So, me vajtalet tin që zdi so. Ana ka ro mëre me vajtalet tin, kom harru ana ka ro me vajtalet. Me bo me na ro me ta i mujna, qat besim të këta e kojmë që ekipa jon me ekipet ndoja jon shumë shumë të fort se hajde Marius ku je nona s'na ka ro me vajtalitin ama me bu me naro pasha zotin dje mojen men kina mi mujt me bu me naro qka do kufta jo por blesta për na i sen që mujm me lujt kondër tyne ose nëse kualifikohem ESL Pro League. Loja e parë që ka me kon me vajtalitin. Vajtalitin, u kry. Me vajtalitin. Hopën suspektat. Shnashdja. Se s'mojta me për cil. Mariusi është këto online me neve. Shumë afrë ishin suspektat me kualifikim. Shnash vla. S'po ka na foko burra sa ta maru në krejt. Me vajtalitin, vëlla, po t'kallëzaj. I këshim dredhu. Marios, çfarë pozite janë në LTV? A, e në mbaja. Fitur dhe ndaj dytë. Bëllë cikleta dhe këta tëmë të mi pra të lytë me të sera ndohë, ma a zëtë. Rush beat, 70 e të mbut. Okej, se s'kesh këto. Nuk kesh këto dja. E po ta mute mikrofon. Në të qënë të të bësa, në mes. Shyrim rigoni. Një mes në ka dek edhe bëja flatrë. Ta shtajnë të lujtë shumë pasiv, shumë ka dalë. 2-3 po mledhe në mes, një ka rrina lo stairs. Kinky. A ekzekutori, ekzekutori mërë ej. Hajde atë sener, hajde rigon bravo be qoz. Edhe një sener, edhe një poshtë sener. Kry, kry. O dhe së qoza. Full info. Në bëja për rutë, rigoni këta po vinë mes për o. Bashte sinopsi që ke low, hajde bre qoz, 2-2-2 sener. Spot fight, qa me bua. Edhe për që takshin thonë që kanë lytë me qica shumë. Mishola jo sonte. Mishola jo.
tak, tak, arak, tiki, tiki, tak, tak. Hopa, malači, to rond. Jo, te se nire ken mit saj dishysh ke pozit jasht lojes aty qazam. Ata të ngajt e bënën klit. Ta dhe te këshyrim dherën fund. Shkjo loja për son të fundit jem për bënën. E fitojmë shto, vazhdojmë nesër me open qualifiers. Mas nëj nesër është një best of nesh, një best of trash. Edhe vazhdojmë për close qualifier. Anashta jam shumë gabim se dikën e kena këtu që e lajmëraj ma erët. 2 best of nisha dhe 1 best of trash, po. 3 loja nesër, 2 bo nisha dhe 1 best of trash, e vërtet. Hajde rigon me zamër, bimë. Që kjo është best of one? Brut, për stak nuk jena valla. Për stak jena minus. Së ndë masit kryen lojt e lujna naj spinarion nja një orë, një orë e gjys. Ato e knasim pak, i shojim ato romunka të esil ruletën. Për ndryshe me staka të plagës të në shpirt jena. Për lojt kënterit. Edhe unë tu i kësot se du të mos ju migra naj farë dynerit. Së ndë e kom bo plan me ungër dyner, u kry. Është e vërtet dhe është e sakt. Ose jënë 2 best of nisha, 1 best of trash. Përshëndetja abedin. Rejtë se jena në siklet mas. Po më imi ledzu krejt komendet. Se zbën me na mujtë që ta kur qysh. Rundi i dytë mas pistoles për nga merë në qafë. Po brud, ashtë e vërtet. Qëto 3 pike morën në rundi i dytë, pi rundi i dytë. Se e në bëja kontakte. E vesh një letare patëm. Dhe vetë ajë kaltash. Ska flash për rigonin, esë që të e klip. Mosë... Mas t'i përmenim bez t'o qita, re t'e këshyrim lojnë bet jem se kuku. Me shto kualifikime kena me hek shumë. Tash qazën e kena veç vetë në sajtë. Kret e qazën e në t'orë, 3 veta kamerë. Edhe një 4 veta që disja në sinopsi që i fundit po im pe klirë sinopsin. Hajde, hajde. Save Gint. Jojo Dems, po del flatro pi ekipës, as një lojtarë s'del pi ekipës, bre, o Dems, qka e një tek, mre, hej. E qiti
E qitë edhe sinuksin edhe gencin edhe flatrën. Semre. Kam problem me internet. Po valla. Problem me internet po gëtë. Se këta tret e kanë njëtin internet. Puna e pinget e kanë ndryshu ato sërdhjene, se qicat s'po ka kush i nalë mu eqë. Puna e pinget, ja. Tre veta i kena bëja, këta jënë të lytë me dy letarë bëmejnë hold, një pëmonë mesin, reagim për stërësit, ma e rëtë veç kënë hold, ashtë pëllëshuat shumë shpejt. Inke me eksekutë. Kanë marrë veç jena pistole. Hajde flatër njënë sërë. Bravo be. Edhe se nire mytit, asë tre veta mesit ashtë. Edhe buon ba që aty, tret jënë kalëshuat mesit ka dole. Hajde bre qoza ju, ma që farë timing. Ese me qica ka kanë edhe këtavis për këshyri mbluen derin fa. Ese me qica ka kanë edhe këta për shnosh për këshyri mbluen derin fund. Skena që me bo. A ke full W rigoni be? Dikush për më thëtë full W, full shift, bashkë që atë moment s'kesh të ekshirë në sekundë duke thuj snojpje e mytë. As, klerën të majtë, as, qëna është me si jarën dhe ekshirën ljojnë. Ta bëja që ato mes edhe aja i osë që ajo ka rrinën heaven, te karpeti. Dëm leqës unë pe klikaj ato, ekzekuturi ko ka, ekzekutur bëtha pikon. O brut, ti apeshe, a jetu ledzun Twitter o vlo që jënë të disfalifiku ekipët që përna mujnë me qica. Spoki. Së si ka gjotë si fajt, o brut. Këtë bota e konterit e qënë këtë që ka jinë no name a pi mujnë të për ekipe. Yeah.
piece of meat. Dana, mos të hinas asoj teme, veç të këshyrim lojnë se tash mos ka e gara, se me bu me upë që të mapë, disfalifikohme edhe kryet për sonte. Të këshyrim deri më fund, djemë, mos u kapni në mëzveti, mos u shani qetë mirë zët nishe. Veç qetë, djemë. Këshyrim lojnë që asoj në s'po foli mo. Mani, mani, djemë, që... Vesh për këshyrim lojnë dhejrë më fund. Këshyrim lojnë dhejrë më fund, mos të komentojnë. Mos edhe mu po mikë të runi pasha në zonë. Këshyrim dhejrë më fund, se kjenë që ka të me pikë. Jo. Kinkis, dërën dërën kejvë, këthim ropa, respekte për Kinkin. Hadet e shumë. Aja, dy veta me, një mes po afra. Rave si që. Hadet aja me reagu. Qas edhe një brosht në VSP, ka merë flatrë. Ka merë flatrë. Një për. Qfar timing i flatrë unë, a zëtë zërë. Dhe një ka të ojë nëllë i plente, naj tjetëri i dulë. Shumë mi lujti se njëre, pej smokit i saka taj. Spatë të najsan me dishu, djemë.
Lej, lej, leni, leni djemë të në qatë, leni. Leni let, let foli. Vesh më sushanin e më zvetin, djemë. Dy runde janë metë nështë ajë fitojmë shtu 2 pikë. Me tani ti sajtë tjetër ma betë. S'po foli bru të se m'ka kopë cikletë, se me upë që ta disfalifikuëmë. Të këshyrim derim fund. S'na mui, s'na mui, që ka dole. Ka dole se edhe ti sajt jena shumë fort.
Opa, fletaraj edhe kë. Edhe kë tjetër shumë shpejt. Brava, gjen 75, mirë, hajte qyrem rundë i parë, ju vynë terror edhe hecëm. Qënë se shtash pithirë në telefon edhe i gjitha qica të lonë. Snip, ndo këtë e kam vesh një sekund të shuim qëto në fejsit se e po ta ma herët copy link po mu hek shu edhe njere braketin se dhe mu po mvyn me po vesh një sekund I am Dallas 2024 hoppa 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 që ku kemi braketin me këshyr që snip që kjo braketin. Prit se e mura time out pi Whatsappit të. Hajde bre, hajde bre, hajde, rundi i parë, rundi i parë, gëgjë gjë, gëgjë gjë. Suspektat hopën, po e po ma erët, shnërës, po kam fatë Allah, sa ta bile mu afrun, close qualifier, që aty i shko në film. Sot e këna mujtë am kollat atë natë, suspektat këntu i mujtë edhe zdi cilin e kip trësve. Ka info për letarin të majtë, 4 veta, stack, bëja, kredjës. Arë më lëtohit mire që e si nukë që nësë. Brava dhe gjenë të hajde 2 me 2 djenë poshë një zëtë 2 me 2 O gjenë. E majtë e majtë. Bravo, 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 soparon, soparon, pasha një zën, bravo bez GX, bravo Ginz. Bravo. Hajde, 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 se po këthejet loja. Moca mini live, e po, top, pop, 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 ja lujta lojen, he, he. GX! Hajde Ginz, hajde me zemër, Ginzi, Ginzi. Hajde Gents, hajde Gents, hajde Gents. Stak me tre litarjen, te kamera, ullë shumë për aja. Pse ullë shumë për aja, këta jo i rampi shmëna peto ka të me dolqë. U mangu, u mangu pre. Ska më flash me qëtë të prit. Rigonim bëja hull, vesh një lojtarë bëja. Tre mes edhe aja. Qyre mos për një regoni me që përkër. Këtë janë nejtë, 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 nejtë. Të qilë Gintë, apet të qilë, së tash bëja. Hajde Gintë!
se nere me veti pa iri 3-3, mirë, super, është veç për mas, bedja, për mas, që të në kejf. Mund është flatru veç me këshyri në kejf që të, bravo vlojën, super është. Edhe pak qërë flatru, veç edhe pak, o, flatrën! Bravo, mu se peso, po i ko pasha një zët. Kuku, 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 kuku. E po të dhe vetë jam, qëfar timingi. E po të dhe vetë pasha një sët në kom fjallë. Po spoilin bër, mani bet jam, lene te këshyrim lojnë kejt bashk. Te këshyrim lojnë ta mën. Djelmosh atë rëzikshëm. Tre veta, pet kamerën të nga prit. A e janë mërë të mërbani. Bravo, bre, flatra. Tjetëri u këthu jepë se sa ka përë në shpesion mesi.
slušao, boba. Smo god za ja smo gzuovlo. Tre pik për para ja, në një si runde me fitu mas ne eko edhe muj mu afru diqysh. Dasht me nol qatin djem se po bën një spoj. 7-4, 6-5, mësuset. Ja pu thik soci, në dyja faset. Ja ka do krytë se njëri, së përën. Let's fucking go. Ajde edhe tre runda shpejt. Pilet barazon me mas ne. E na i kallë si nëtë si dalin pilues. Një timing atje në cave ma erët me flatrën. A pet njët. Tu i dole ati hevën a i livriti dule anej. I pështoj pe kaloshët. Drejt në kry e pat. Nota shumë i sarkuletar. A... Mos penini ju notën. Zona kloqë zemë. Super lojë të. Best of Nisha kines, bës bën me upë qëtal se disqualifikohë me njerë. Single eliminimer. Tre runda i lojtën me tre lojtarë mes, që të rënd u bënën tre oja. Shqyrim të ashtë këtë rrë dhe një. Tre veta stak. Bë. Okej. Zëto, ka kallë më lëtojë se së shikë. Se shkaj regoni, ma!
Let me know, ashtu si shelyep. Hajde edhe si të ron tani s'kan dolin për para. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Snipe mes. Default play, me dy letor jena mes. As një stels. Dioja të njën jam nësë, o ata. Bravo bre, shajo, hajde. Hajde se u qelj. Gruja ta se të ikin e këmi. O, flat run, o, flat run. Opa, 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 opa. Edhe një, edhe një, edhe një, vlo, edhe një. Senert, synops. O, zboja me po dijet. Hajde, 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 rigon. Hajde shful, hajde që t'ja trut në zem. Opa. E, flat run, e, x-hat. E, pot flat run, posh një zët djem. Full W, që shto luhët. Dull për vetës flatrica. Marius, që me ndonë t'i iku truri këtu, më lalli? Kallak! Me djathë të flatro. Bra, bra, bra. Lejt, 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 lejt. Bra, hajde tre runda shpejt. Hajde se star s'kan lek një pik për por, edhe një strategi që ashtu apet me kallë sinopsit. Flatro, flatro. Lëshu qatin, lëshu qatin, lëshu, lëshu t'i shanjere t'i shërsi për të dojt për vetës për gzimin. Lëshu, lëshu, lëshu se e këthejnë zorin babushat. Shëja qotin se u dhe zën. Hajde. Klak, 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 klak. Hajde me, hajde i sholla fitojmë. Hajde me djemë. Hajde se na vinë qëta turnira, bre. Se kuku, sikleti, madhje na metë në kualifikime online. Do me na lëshu zemra. Hop, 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 hop. Hajde, qaj, qaj, mësheni, mësheni, zemra. Qajnë ato, allo, qajnë beqë të dvjullë, që qajnë këtu, këtu jenë fejsat buksit, a qajnë këtu, a grusht, a dorzat buksit, u kry për sonde. O, mirë e kibe, brutë, s'po bënë mundzejse, alo, koko, mirë e ki, mirë. Bëma admin që ato, bëne, bëne kapo, bëne president, kryt, krye minister bëma, si a qëllaj, mos mundzej, tha gjëtës, u kry për sonde, mirë e ki, brutë. Kur ma mirë se ke lëshu komente. Të këshim pos enkon me mjushti me kesh krejt. Aaaaaa, me na u këthi zori, hajde. Halo. Halo. Këtë bo? Që, live jam të këshur për një vjetër. Se t'ket pasha një zët, o, ku t'ranu. Aj, e në live ose jam në YouTube. Nuk u t'zaj, atin kur filmin dhe shatra mejt që t'zaj. Hajde se s'kan lek t'ja. Ishtë të lëshej live, bre. Nuk ka lek, veç ka autobus që kjo t'eshoj. Teksi, teksi, mare, ej. Djali t'ezë simple, qëre teksi n'a pëshem t'jë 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 U, su ma qëtë beqe? Këtë beqe të ashtë të qëtë. Që? Qitit? Jo. Profa. Synopse jo. Edhe një gëtës. Brave flatro bre qaja. Brave flatro. Kujim! Se për gjitha. Teksi, teksi. Vi tak shu shikija to. A star notification? Ju, që ta shumë jam bashkë të ti. E qka i jenë live, tharësi? Të veqa? Po, jo, në TikTok. A, në TikTok, halot të marë notification. Të mëra? Ej, duke. Kont. Fërëm. Gjuci, ekspirti për bënej qeshtin dërkëmëtore të bënej. A më shumë be burë ka lajel shumë? Rëmbe. A më zë tipë që...
Zipses. Ekipe më të forta. Pif me ujnë këta. Me këta muta me hup. Po kanë atë qita nash me këta. Për që ata? Pas guzra për da pas qita në face set më zbaj gare. O shqiptor, po të ndo face set kanë për pëtja. Qaq ekspert o face set ja? Po ti. Po më konë mas. Kanë të qita. A, së për dvejt atë. Qita të reja. E, bërë. Po se s'po di qysh mi shkarku video pe ative se shumë dalon qysh. Qërë, o borë drejtën kryo pe aqe lakë. Po qitë s'ko, o shqiptor. Po se e në shumë të furt. Po shfar të furt, i ma në kukun e të leg... E le the, a shkone, a se janë të regjistrëmi. Po anë janë të regjistrëmi. Anë i t'iq, qysh, si unë e... Pa vaj s'ke. Qaj ekipi i kocis, pa tani regjistrëmi që të natë për njerë, që vitej. Lotus, a qërtke? E të ndjohë se ki... Datër... E... 54... A? 54, qërë... Sa të s'ke të e pojë që njëve që dy vetën të e një këtëm... Ro, Gjoti, ro, kejtë për tukë... Në qarë, Gjoti... Prejë... Që më bubë që s'gjumë fletërë më heret. Nuk o që si po. Ju, nështë ta ka gjujt, po. Si ka kopë. Ajde, si ja kanë nga këthit besë. Ja, kënë e gjenë si koka. Fajnë kari. Pensu të një, këthej. Kjo, që kështë s'peshe? Se që unë për shakon, e li e moj që odullu. A me që ato me, visitin. Ljo me shkas më ka i kalo. A e ljo me që ato me bëdej se ta blukojnë? Ljo me ljo në premier. Si të kryje du të menor, kësa ta një ljojnë. Kanë. Lovi. Se? Në të bëja. Oli, oli. Ja, më se... Dhe këmi në gjithë kam qatë fakë muzikë me bosë. A të... Lëkë të bërë. Qështë bëtë me muzikë? Lovi, të kënoqë. Qështë bëtë kënoqë e hopa të shënin? Super. A, ja ke qinë, në nështë është super, shë së vërë. Ua, Lovi, po. Pa muzikë alësë më pini? Ka njëherë? Shemi të që tanto. Shumë atë furt një kam kërë kam bënej e se Gjellë dingëllë që e mba. Yeah, I saw it for the first time. Yeah, that's right. Oh, epic. Wish you got a familiar online. Online can you not be there, but can't you know? Because there are banan power and most peruit. You can move fast. I can move. Qysh bëjë? Nëmarë këjtë fiturë i palë bëjë qysh me roka shpejt? Bëjë, bëjë, nëmarë qysh me roka shpejt këta?